Festivali Shqiptar I Usterit Massachusetts duket se është një ndër veprimtaritë e pandërprera të bashkëdhetarëve. Pika kulmore arrin me mbajtjen e tij çdo 2 vjet, por organizimi dhe përgatitjet janë të përditshme. Çdo e diel pas meshës në kishën Fjetja e Shënmarisë, të ndesh me grupet e punës ku ndërta dallon fëmijët artistë, valltar me prindrit e tyre e deri tek vullnetar që duan të japin ndihmesën e vet në bazë të aftësive dhe kohës dhe të diskutojnë me veprimtar të dalluar në organizimin e kësaj sipërmarrje të madhe. Për të kuptuar vërtet ndjesinë e festivalit, mënyra më e drejtë për drejtë ishte realizimi një numri të gjerë intervistash, ku zbulon dëshirën e pjesëmarrjes, ndihmën dhe vullnetarizmin, përkushtimin dhe krenarinë, historinë, trashëgiminë kulturore dhe integrimin e bashkëdhetarëve nëpërmjet mendimeve të tyre. Unë jam Grigori Stefo, origjinim janë nga Drenove dhe Vidhkuqi. Familja ime janë këtu në Amerikë për më shumë dhe 100 vjet. Edhe unë jam kryetari e festivalit të bashkë me shoku ime, Franklin Zedrulli, këtu në Uster. Jam shumë u kënaqur të jeni këtu. Ne jemi në preparations tashti për festival në viti 2019. Edhe kemi 15.000 njerëz që vinin në festival. Kemi 3.000 poundet e mish qingji për kebab. Kemi shumë gjëra ushqime për shokën tonët këtu në Uster. Nuk janë vetëm shqiptarët vini këtu, kemi shumë njerëz që janë prej Irlanda, ose Itali, ose Portorikanët, ose Meksikanët vini këtu. Të tërë botës janë këtu në Amerikë dhe të tërë botës vini për 3 ditë të tha unë jam shqiptar me vëllezër shqiptar. Në ushqimet është shumë important sepse është kulturën tonës. Njerëz vini për ushimet, vini këtu në kishë të shikoj fejen tonës, besimin, edhe do të dëgjojnë këngët edhe muzikë shqiptarët, edhe përqend të shikojnë vallëtarë shqiptarët. Duke mbetur në këtë pikë diskutimi, ku dhe një grup prindrish dhe fëmijësh janë mbledhur, I drejtohemi nënës dhe babait të Erikës, nga fëmijët valltar të Usterit. Unë quhem Leva Bufi. Rizan Bufi. Jemi prindrit e Erikës. Erika vazhdon të marrë pjesë në grupin e valleve shqiptare. Me punën e Dimitrit dhe me organizatorët e këtij festivali, mendoj se ata bëjnë një punë vërtet të shkëlqyer, arrin të na mbledhin ne si komunitet bashkë dhe arrin të na japin një kënaqësi të veçantë duke parë fëmijët tonë duke kërcyer muzikën dhe vallet shqiptare. Dhe besoj se kjo është një nga gjërat dhe një nga vlerat që na është krijuar ne si prindër, që të arrin të sjellim fëmijët në organizim dhe për të kaluar traditën shqiptare brez pas brezi. Çfarë përfitimi keni parë drejt për drejt të fëmijëve? Si ka ndryshuar sjelljet, vlerësimi po themi? Besoj se janë ndje vërtet krenare, që ato janë në gjendje të këndojnë apo dhe të kërcejnë vallet vallet shqiptare dhe si prindër nuk ka gjë më të bukur të arrish të shikosh fëmijën të marrin traditat tona. Fëmijët tanë din bëjnë edhe shqiponjën. Është vërtet një kënaqësi dhe muzikën shqiptare. Goca e vogël është vetëm 4 vjeçe. Shef motrën e saj, që merr pjesë në grupin e valleve dhe mundohet ajo të imitojë motrën e saj të kërcej. Gjithashtu kur vëm muzikën shqiptare, ato të dy motrat fillojnë duke kërcyer jemi shqiptarë dhe është vërtet shumë bukur. Kena preferuar Osami me qenë shqiptar, është vërtet kënaqësi dhe dhe kjo është fal organizatorëve të këtij komuniteti, të këtij programi, kisha shqiptare. Që e bën të mundur të mblidhen njerëzit edhe të përgatiten për këtë eveniment, është vërtet gjë e bukur edhe emocionet janë të vërtet të mëdha. Dhe unë do të thoja që nuk jemi larg nga festivali i ardhshëm. Nuk jemi shumë larg, jo, mezi e presim. Si përgatitjet? Mezi e presim, duke filluar në muajin shtator, fillojnë përgatitjet e valleve shqiptare, fëmijët me thënë të drejtën unë kam shumë shoqe që sjellin fëmijët që punojnë së bashku në këtë grupin e valleve dhe mezi presin, gjatë ditës më thonë Eva, keno informacion, kur do na filloj grupi, kur do fillojnë përgatitjet. Është vërtet një gjë e veçantë, që jo çdo kush e ka këtë kënaqësi ta ndjejnë e ta shijojnë. Ju faleminderit. Faleminderit që na dhatë këtë mundësi. Po kështu, edhe Analisa dëshiron të marrë pjesë në vallet tona dhe së bashku me nënën e saj shprehin njohjen e tyre dhe dëshirën e pjesëmarrjes.
Përshëndetje të gjithë, unë jam Angjelushe Durbaku, vi nga Prenjasi i Librazhdit, kam 15 vjetë që jetoj këtu në Amerikë, punoj si mësuese edhe së real estate too. Desha të falenderoja profesorin e valleve që i mëson fëmijët tanë të ruajnë traditat, i angazhon me vallet që mos përdorin elektronik, gjërat e tjera që mund të mos jenë në dobinë e fëmijëve tanë. Kjo është vajza ime, quhet Analisa, është 15 vjetë edhe ka 2 vjetë që merret me vallet shqiptare. Analiza, që mund na thuash? Më pëlqen valle shqiptare dhe më ruaj traditën, prindërit e mia. Shoqëria me të tjerë fëmijë në grup ju pëlqen? Po, shumë. Kam shoqë. Ka shoqe të shumta, shoqe shqiptare që flasin gjuhën tonë. I pëlqen valljet tropojane, një ndër më të pëlqyerat e saj. I pëlqen të kërcej, ajo merret edhe me balet, po më shumë e kënaq vallja shqiptare. Ndoshta edhe ne si prindër jemi më të kënaqur edhe shtym atë që E ndërsa nëna e Analisas ndërhyn për ta ndihmuar nga vështirësia e shprehjes në shqip, unë gjej mundësinë ta pyes në anglisht rreth gjuhës shqipe. Sa ajo di dhe si do të mundet ta përvetsoj më shumë në të ardhmen. Analisa ma kthen në anglisht rrjedhshëm përgjigjen e saj. The Albanian Festival is really fun. It gives me a chance to express myself as an Albanian and have fun with my friends, dancing, keeping the culture. Even though I live in America, I still have the Albanian blood in me, and it's really interesting, and I'm really glad I did it. Shqipen do e përmirësojmë, ta mësojmë si gjuhë, do t'ja vësh vetes detyrë. It's gonna be like a goal for you to learn more Albanian. Ju falenderit. Shumë faleminderit. Me besimin se grupi i valleve do të marrë formë dhe do të nisin provat e vallëtarëve të rinj, koreografi Dimitraj Demiri ta tregon se si janë përpjekjet për festivalin e ardhshëm. Shtatori do fillojmë përgatitjet e reja. Fëmijët mezi presin, siç e patë edhe juve, kanë merak, duan të vinë sa më përpara dhe të fillojnë të kërcejnë. Telefon, profesor, çfarë po bëhet, si na harrove si vjet. 10 vit pas viti, 7 orë në qershor, një vit pa festival, vitin tjetër me festival. Ajo është kulmi i çdo viti dhe i çdo përgatitje që vjen. Fillon viti, fillojnë vallet e reja, muzika të reja. Pra në rreth 10 muaj rresht ju përpiqeni me grupin e fëmijëve, me prindrit për t'i organizuar dhe për Patjetër, ajo që më ka bërë më shumë përshtypje është dëshira që kanë prindërit në radhë të parë dhe sidomos fëmijët. Edhe një pyetje e parë që ju bëjnë fëmijëve kur vinë këtu të vinë të kërcejnë, vi shikon fëmijë që vinë të shoqëruar me prindër, me gjyshet, edhe vinë thonë do ta marrësh çupin time ose djalin tim të kërcej vallet. Okej, dalë më lërë, ta pyes fëmijën. Ti do të vish të kërcesh? Po, atëherë. Sikur edhe ka shumë që vinë vonë, se ne fillojmë që në shtator, nga ndonjëherë shumë veta nuk e marrin vesh që ore fillovi grupi valleve, tash do vëmë një çik me vonesë. Mund të vinë? ngjallet interesi për ta. Interesi vjen edhe ajo. Kërkojnë, po shumica kur vinë janë brenda, asnjë nga ata nuk i ka. So, po që se arrin të fillojnë vallet, e vetëmja kohë që ata shkëputen nga grupi valleve, është kur venen në college, kur ikin punën në universitet. Gjerë në vitin e fundit, janë atje, gjerë të mbarojnë gjimnazin. Këtë festivalin e fundit çupat ishin, të them, mbas e 10 çupa që ikin, që e lanë grupin e valleve. Dhe ajo dita e fundit e festivalit ishte si një ditë që ato nuk donte të mbaronte kur ajo ditë që të ishin me grupin me shoqet e tyre.
Megjithatë, shoqëria vazhdon prapë edhe pas festivalit. Edhe siç e thash më parë, gjon profesor, jemi këtu, profesor, jemi atje, do mblidhem. Jemi të nabish, edhe kjo është kënaqësia që ndjej unë, për shembull, që i shikon ata fëmijë se si vazhdojnë të kërcejnë në valle, që janë aq të bukur edhe. Për sa i përket sigurimit të kostumeve, edhe ajo është një sipërmarrje, do të themi, shumë e madhe dhe duhet të qëndrojmë korrekt si thua veshjes, stileve. Ajo është gjëja si keni mundur të realizoni? Me vështirë që mund të bëhet këtu. Unë e di se sa të bukura janë kostumet edhe se çfarë thon ato nga të tëra krajinat e ndryshme. Çdo krajinë ka një mënyrë të qepur, ka një mënyrë të qëndisuri, ka një mënyrë ari, një mënyrë shprehje, të tëra janë gjëra që neve në Shqipëri kemi qenë krenar. Çdo krajinë ishte krenar për kostumet. Sidomos me një pjesë në për festivalet e Gjirokastrës ose i shikonje në studimet që kemi bërë në shkollë për krajinat edhe për kostumet e ndryshme. Nuk mund ta bëjmë dot këtë gjë që, domethënë, siç i kishim në Shqipëri kostumet. Nuk mund të arrim edhe duam të arrim, nuk arrim dot. Pa patur me të vërtet një ndihmë edhe një përkrahje nga shteti ose nga qeveria shqiptare, po që se do ishte e mundur. Këtu neve bëjmë atë që kemi të mundur. Marrim fotografit, unë kam sjell disa kostume që i kam origjinale që i kisha në Shqipëri me grupin e valleve, që janë bërë në ato ndërmarrjet artistike që i bënin që moti në kohën e kur i kishin që i përdorën në grupi. Tash nuk u kemi këtë bëjmë. Kemi rroba shqipse që janë këtu, moza ishte një që na i bëri këto kostumet e fundit që kemi bërë. Edhe ajo mundua të bënte një punë, ti që të vinte më afër me ato origjinale, po që po megjithatë kemi arritur të përshtatemi kostumeve në bazë të valleve që kemi për të bërë. Kisha i kishte kostumet shumica ato që kemi përdorur, edhe shumë dhe ato ca u grisën, ca u shqepën, u qepën, u bën, edhe unë nuk rregulluan, bëmë pothuajse 15 kostume të reja, po dhe ato edhe çfarë po ndodh tash, për shembull, mbarojnë fëmijët vënë në college, vënë në universitet. Edhe këtu në Amerikë të tërë kanë në për universitete bëjnë këto javët që bëjnë mblidhen international students, që edhe secili bën përfaqëson atë shtetin e tij, vendin e tij. Tash ku është kënaqësia? Të tëra këto kostumet, vajzat që kanë qenë ose djemtë që kanë qenë në grupin e valleve, çfarë ndodh? Ato vënë atje dhe përfaqësojnë në vendin e tyre me kostume dhe me vallet. Edhe i bëjnë vallet vetë, kërcejnë me muzikat, vinë këtu profesor, na duan kostume. Patjetër. Edhe pasaj ju them, vetëm dua që të më jepni videot ose të më jepni filmat ose fotografitë që keni bërë këto vallet, edhe kjo është një gjë e shkëlqyer që bëhet me këto. Unë do thoya që është një punë pa lodhur, po që ju jep gëzim, vërtet. Sa fëmijë janë angazhuar sipas grupeve që keni pasur për të them tash të them ky festival i fundit që sa bëm kisha 44 fëmijë. 2 grupe, një grup i madh dhe një grup i vogël. 44 fëmijë që ishin morën pjesë. Ishte një nga festivalet me më shumë pjesëmarrje nga të tjera, ky i fundit. Se siç vjen, sa më shumë vjen, aq më shumë veta vin. Ja, 2017. Të parin fare që fillon ishim 25. Asnjëherë nuk kemi qenë më pak se 25. Domethënë viti i parë që fillon. Edhe 10 vjet, 11-12 vjet të shkuar. Edhe ajo gjithmonë vjen duke u rritur. Edhe të thash, ata po që se vinë në grupin e valleve, mbeten. Asnjëherë nuk ikin që të thotë që do ik, vetëm nëse ikin shkëputen nga Usteri që ikin këtu. Ju faleminderit. S'ka përse. Pra, kjo lidhje na bën të shohim se sa pranë janë përpjekjet e vazhdimësisë për jetëgjatësinë e festivalit. Për 32 vjet, kjo ishte e para festivali shqiptar në Amerikës, edhe festivali më të madhe në Amerikës. So më falë, gjene Shqipa është gjuhën dytë për mua,
Franklin e dini shkip më mire edhe e të fol me ju, për kemi 200 volontarët për në weekend, edhe 6 muaj neve të punon të ketë tërë në regull për njerës të vini në festival. Është shumë punët, të tërë janë volontar, as $1, neve nuk pagovi $1 për punët tore, të tërë janë volontar. Edhe kemi shumë ndimet prej biznesin shqiptar amerikan, kush duate shumë para, sepse në kost $200,000 të kene festivali për në weekend. So, faleminderit shumë, edhe tani në mikrofon është për Franklin. Në fillim faleminderit që më dhatë mundësinë, edhe unë gjithashtu si bashkëdrejtuesi kolegu im, Greg Stephen, jam një nga drejtuesit e festivalit për më shumë se 10 vjet dhe dëshiroj të shpreh këtu falenderimet e mia në radhë të parë për të gjithë ata vullnetarë dhe në radhë të parë për bashkëdrejtuesin im Greg Stephen, që kanë marrë përsipër një punë shumë të madhe, një punë që është në vazhdimësi e sipër dhe shpresoj që të jetë në vazhdimësi edhe për brezat e tjerë. Kemi kaluar shumë për vjetorën dhe sa vjen komuniteti shqiptar zmadhohet në Uster të Shtetit të Bashkuara. Festivali shqiptar ka të tjera kërkesa, edhe ai vjen duke u zmadhuar. Besoj se ne përsëri me punën tonë, me vullnetin tonë, me besimin tonë, shpresoj që të inaugurojmë një festival të suksesshëm, në mënyrë që edhe një herë të shpalosim traditat, kulturën, dashamirësinë, miqësinë shqiptare, jo vetëm me shqiptarët dhe komunitetin tonë, por me të gjithë miqtë që na vinë nga treva të ndryshme, me gjithë miqtë që vinë aq larg sa edhe nga Meksika e Re, të themi, apo Florida, apo edhe jashtë Amerikës, Kanadaja dhe në trevat e Amerikës së Veriut. Shohim se dhe mundësitë e komunikimet me Shqipërinë janë krijuar. Së fundi ka qenë ministri i diasporës dhe me sa mbaj mend komunikoi me ambasadorin për të thënë që si do të jetë në në një mundësi prurje grupesh artistike ose ardhje e mandej. Është kënaqësi të themi që më në fund një përfaqësues i shtetit shqiptar, drejtuar për diasporën, të marrëm rrugën dhe të takohet me ne, drejtuesit e këtij festivali dhe me drejtuesit e komunitetit këtu në Uster. Gjithmonë ne jemi të hapur për bashkëpunim dhe gjithçka do të vareshe vetëm nga përgjigjja dhe nga interesimi që do të ketë shteti shqiptar për të dërguar grupet artistike këtej, nëse vlerësojnë punën, jo vetëm punën tonë, po punën e të gjithë shqiptarëve që bëjnë lartë në diasporë për ngritjen lartë të identitetit shqiptar në forma të ndryshme, qoftë edhe nga ana kulturore. Unë mund të them vetëm kaq që ne këtu si shqiptar amerikanë jemi një nga komunitetet më virtuozë ndër komunitetet shqiptare. Dhe me një bashkësi shumë të madhe shqiptarësh, rreth 20.000 shqiptarë që jetojnë në rrethinat rreth Usterit, pa përfshirë Bostonin. Dhe dëshiroj të them në këtë aspekt që komuniteti shqiptar amerikan përbën një bazë të fortë, jo vetëm për ruajtjen dhe ecurinë e traditave shqiptare këtu në Uster, por në të njëjtën kohë përbën një bazë të fortë ekonomike dhe shoqërore për shoqërinë e gjerë amerikane. Janë fillesat e këtij komuniteti ndoshta janë më të mëdha se afër një shekull e një çerek, të themi, por në 20-30 ditët e fundit, trysnia e madhe e shqiptarëve që kanë ardhur pas rënies komunizmit dhe shtetit monist në Shqipëri, mbështetja që gjetën këtu në Uster nga vetë komuniteti që i kishte themelet e krijuara, tashmë është në lëvizje
dhe po përforcon vetëvendodhjen e saj në pozita shumë të forta, siç janë hapja e bizneseve të reja nga shqiptarët, rritja e familjeve të reja shqiptare me martesat edhe brenda, por edhe ndër etnike, por përsëri ruajtja e traditave është një përparësi së bashku me ruajtjen e besimit, që ka qendrën këtu, si që shikoni dhe vetë, kishën e Shënmarisë në Uster, që është zemra e këtij komuniteti. Janë 3 ditë të ngjeshura, ku muzika, vallëzimi, ushqimi, këthemi, flasin shqip. Sa e vlerësoni ju përgatitjen në kompletim dhe çfarë ndjesie i jep ajo kur zhvillohet si festë e shqiptarëve? Gjithmonë ne ndjemi krenarë që jemi shqiptarë, jo vetëm në familjet tona, por më shumë ndjemi krenarë kur ja tregojmë këto tradita, këtë kulturë, qoftë nga ana e ushqimit, kuzhinën shqiptare, miqve tanë që nuk janë shqiptarë, dhe ata duan të ndjehen si ne. Dhe kjo neve na gëzon akoma më shumë, sepse neve kemi si shqiptarë se çfarë të sjellim në këtë botë të re, që është Amerika, dhe se çfarë të marrim nga Amerika për të ndihmuar integrimin tonë si amerikanë. Për sa i përket ushqimit të festivalit, çdo gjë është një ushqim tradicional i përgatitur veçanërisht për ato 3 ditët. Është një ushqim i freskët, është një ushqim që përgatitet me dashuri, që përgatitet me mirënjohje dhe me përkushtim për të kënaqur miqtë e shumtë që na vinë. Kur na vjen në mendje ajo atmosferë festive, me gatimet e mrekullueshme shqiptare, me muzikën e mrekullueshme shqiptare, me vallëzimet e mrekullueshme shqiptare, me miq të mirë shqiptarë dhe të huaj, besoj se ja vlen që të përpiqemi ta kurorëzojmë edhe një herë tjetër. Prandaj unë them që ky festival i ri që ne do përpiqemi të kurorëzojmë do jetë në atë traditë që janë zhvilluar edhe festivalet e tjera, me të rejat që ndoshta do jenë disa në ndryshim të vogël, besoj, por gjithmonë me shpresën që të kemi lidhje dhe mbështetje të reja, qoftë edhe nga komunitetet e tjera shqiptare, nga komunitetit tonë këtu, por edhe nga vendi vendlindja, të themi, ose vendi mem që është Shqipëria. Dhe ta kemi këtë shpresë. Ju faleminderit. Me kënaqësi. Të nisur pikërisht nga kjo bisedë ku vlerësohet ndihma nga anëtarët e Bashkësisë Shqiptare të Usterit, menduam të bënim një udhtim njohës me pronar biznesesh. Si jetojnë dhe punojnë ata në një ditë zakonshme dhe mendimi i tyre për festivalin. Për sa vozit rrugës dhe mendon të marrësh në një kafe, nuk është habi që porosin mund ta drejtosh në gjuhën shqipe. Kështu ndodh tek sipërmarrja Ben Mirakës në rrugën kryesore të qytetit. Dhe 6 nga ato kuleç të vegjël. Me kafen do ta marrësh me krim me sheqer apo pa? Do një gjë tjetër? Jo, të faleminderit. Shumë faleminderit. Kalojmë para në Italia. Si jeni? Mirë, si dukeni? Shumë faleminderit. Rrofsh, gjithë të mirat, si po shkoni në Uster? Mirë, shumë mirë. Pafshim nga Më quhet Ben Miraka, jam në Uster që nga viti 97, kam 10 vjet të ky dyqan, biznes. E para punës duhet të kesh dëshirë që të hapësh një biznes, kuptohet edhe guxim se ke të bësh me lek, që të paguash, por do të thosh që ka edhe plot të tjerë që shumica, besoj se shumica që hapin biznes e hapin për arsye se o kanë mungesa në gjuhë, ose ka mungesë për të gjetur punë, ma do më ndihmua, edhe treta është një arsye që fiton më shumë se punosh për të tjerët. Po ka dhe shumë persona këtu që njoh fund, që vazhdoj shkollën, edhe kanë rezultate shumë mira, dhe kanë arritur në doktore, profesora njoh fund, ka. Përsa i përket të përditshmes në punë,
Si e përshkruani ditën në klipin Dotës, këtu në Main Street? Ka një gjë kur punoja për të tjerët, mezi çfarë nga gjumi, kurse tash që kam punën time, çohemi që 5-6, duhet që ti me punë përpara ti mbaroj shpejt edhe ke parasysh. Sa punonjës ose punëtor keni këtu? Këtu kemi 18 punëtor. Mbajnë kaluar hapë një dyqan tjetër, që dëshira djalit në Ober. Është një 5 milje që këtej. Edhe është njëta strukturë, njëta stil. Ju jeni njëkohësisht dhe mbështetës, qoftë me kohën punën tuaj, qoftë dhe me ndihmë financiare për mbarvajtjen e festivalit të Usterit. Çdo 2 vjet mundohemi që të suportojmë festivalin, se është vetëm një eveniment që kemi në qytetin tonë. Pasi atë e kemi larg, e parasysh aty shijojmë muzikën tonë, shijojmë ushqimet tona, plus jepemi me shumë njerëz të ndryshëm nga krajina të tjera të shtetit tonë, Massachusetts apo Connecticut, New York, vinë dhe bashkohemi ne në festival, kështu që duhet sponsorizuar që të kesh kështu aktivitetesh. Ndërsa njëra nga punonjësit tek përgatit porosit na tregon për të përditshmen e saj në Uster. Unë quhem Manduela Shtrepi, jetoj prej 3 vitesh këtu në Uster, vi nga Kuçova, nga Shqipëria, së bashku me familjen, na doli llotua, e lam gjithçka patjetër për ëndrrën e madhe të çdo shqiptari për të ardhur këtej. Këtu në Dipidone punoj prej 1 vit e gjysmë, aktualisht punoj në 2 dyqanet e Benit. Çdo ditë punoj nga ora 5 e mëngjesit deri në 2 mbasdite në dyqanin tjetër dhe çdo ditë mërkure jam këtu te dyqani në Uster në turnin e mbasdites 2-7. Është kënaqësi të punosh në dyqan të tillë në Dipidone. Është shumë kënaqësi me këta njerëz. Keni pasur vështirësi në lidhje me gjuhën? Si çdo fillim të lëvizësh brenda vendit tënd edhe ke vështirësi. Jo më të ndryshosh kantri, të ndryshosh shtet, të vish, patjetër vështirësitë e gjuhës nuk diskutohesh, vështirësia e punës se përballesh direkte me ato vështirësit, me rrugët, me njerëzit, me kulturën, me çdo gjë që për ne ishte e panjohur, ishte një imagjinorim tjetër dhe krejt rastësi, nga një mësuese matematike apo drejtore shkolle dhe burri avokat, erdhëm dhe u përballëm me duhet të punonim nëpër fabrika, duhet të punonim nëpër piceri të lanimen, e deri tek coffee shop. Po kënaqësia më e madhe është të punosh këtu. Pavarësisht se unë starta dhe si mësuese, por e pash që ishte shumë e vështirë, duhet shumë punë. Si shihni punën ose mbarvajtjen e familjes në Uster? Bashkësia Shqiptare këtu. Është shumë mirë. Është shumë mirë. Fëmijët janë shumë të kënaqur. Ka çaste që ne prindrit mërzitemi ku ishim, ku jemi, çfarë lam dhe s'po kemi dot asgjë, nisëm nga hiçi. Dhe vetëm për atë të atyre ata janë shumë të kënaqur, janë ekselent në shkollë, vajza është viti klasë 10, djali është klasë 8 dhe që të dy janë ekselent dhe janë shumë të kënaqur. Mjekësia, shkollat, çdo gjë është shumë mirë këtu në Uster. Jemi shumë të kënaqur që këtu ka shumë shqiptar dhe na përkrajnë që në çastet e para që u futëm në punë dhe që na ndihmojnë me sa kanë pasur mundësi na kanë ndihmuar në maksimum. Stina e dimrit është e vështirë. Sipërmarrja private ka bërë që edhe shqiptarët e ardhur nga Kosova të jenë të guximshëm e të besojnë aftësive dhe mjeshtrisë tyre. Nazmiu punon me shërbimet e pajisjeve të ngrohjes edhe të ftohjes dhe për veten e tij tregon. Përshëndetje, unë quhem Nazmi Berisha, jam nga Kosova. Jetoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka 20 vite gati, që ne kam marrë në 2000-ën. I kemi familje tu, kemi dajen, ku kam marrë në Amerikë daja me kaprit, po kam njësën tash edhe qunin. E kemi hap një biznes vogël, që me bëjmë një HVAC, quhet e hit, e i thojnë groje dhe ajrin kondicionuar. Nazmi, ne po të ndërpresim nga puna, ju keni grupin e punëtorëve tuaj. I kam shqiptar i kam 5. 5 punëtor i kam shqiptar, kam teknishen shqiptar, quhet Beni Qika në kofshan men, si gaboj. E kam Gjinën nga Lushnja, i kam Leonin, Ervinin, Tironis, të tërë i kam. Kemi 5 shqiptarë, kemi 2 kosovarë, Hajrushi, është edhe Astriti, punojnë. Faleminderit mirë, janë punëtorë mirë, gushëm. Ju jeni mes bashkësisë shqiptare këtu, janë shumë familje kosovare që kanë dhe ata punojnë, kanë biznes ose familje të tjere? Kanë biznesin edhe do kosovarë tjerë së korune, kanë edhe, kemi tyli fare, ka hapë edhe një tjetër një biznes i bën clear groje të këto gjerat, i bën dog working, i bën clean. Ka, shiqy zotit mirë, ka me construction, ka me garajta, kanë hapë shumë bukur, kanë arrit shqiptarët.
Faleminderit për Zotit, kanë arrit. Diçka tjetër për sa i përket ndihmës së veprimtarive kulturore, sportive, artistike, një prej cilave është dhe Festivali Shqiptar që është çdo 2 vjet. Si e shihni veten ju në këtë lloj pjesëmarrje dhe në këtë lloj mbështetje? Festivalin e shohim shumë bukur se festivali është i mirë. Këtu bëhem të shqiptar, kemi 3 ditë ose 4 ditë sa kemi pejtëritës, është shumë bukur. Të shkojmë aty, relaksohem, takohem me familje, me shok, me shoqëri, i njohim gjën që as kemi njohur kurrë. Si e sheh veten? Mirë, shumë bukur. Unë jam i kënaqur të jesh sponsor për një punësi. Sidomos i ndihmoj shikisht si të tërë është shumë bukur. Kënaqësia ime është. Emri im është Eugene Haxhi, vi nga qyteti i Lushnjës, kam 10 vjet në Amerikë, punoj në një firmë me shokun tim nga Kosova, Gjani. Bëjmë këto, si thon, sistemin e ngrohjes, sistemin e ftofjes, bëjmë rezident, komerç, si mund ta them në shqipe, privat, shtetëror, çdo lloj pune që mund të dalim me sistemin e ngrohjes. Si ka shkuar puna gjatë dimrit? Kemi pas një dimër të idhur do të thonë. Si të them të drejtën, na është mësuar lëkura këtu dhe s'para e ndjejmë tash, si thon, na duket dje e zakonshme, e përditshme, si thon. Nuk ka ndonjë çfarë. Si thon, dimri është jashtë për këto fillim, për ata që vinë në fillim, po me kalimin e kohës mësohesh. Mësova që thuajse tërësisht ekipi juaj është djem ose po themi punonjë teknik shqiptar. Po jemi të përzier, si thon, shqiptar kosovar, shqiptar kosovar të njëjtë jemi, po e kanë fjalë gjithë të përzier, amerikanë, djalë thjesht amerikan. Si është fryma e punës, të themi, ose si më thon kërkesat tuaja për të punuar e për puna e njëjtë, kudo në vend botë që të shkosh puna është e njëjtë. Do ta bësh të njëjtë. Si Shqipëri, si në Amerikë, kudo që të jesh puna është e njëjtë. Një punë që të jep do ta bësh. Jeni i kënaqur? Them se jam i kënaqur. Jam i kënaqur. Diçka tjetër për të shtuar? I them, uroj gjithë shqiptarëve fat kudo që janë. Ju faleminderit. Jo. I'm Jim. I've been working for Johnny for like 4 years now. I'm a foreman from his, and we work like 7 days a week, non-stop. It's a good company to work for. And especially the winter has been very bitter, I can say. Yes, it has. But we've been plugging right along and keep on working. We've been working right along through the winter. So, and the summers get a lot of hectic too because everybody wants to be cool in the summertime. You know, put the AC in. Any impression working with Albanian guys or let's say with Albanian crews? They do speak English as well, but they speak Albanian. Is any difficulty working with them? Or they're okay. They're great. It's tough because they all talk amongst each other, and I don't know what they're saying, but not bothering. Yeah, no, nothing bothering. No, nothing at all like that. No. Një tjetër mbështetës për festivalin është Olsi Gjinko, ja dhe njohja me biznesin e tij. E punuam 3-4 vjet. Fitimi nga karburanti ishte një fitim shumë i ulët, se më shumë kompania kryesore fitonte më shumë, ne ishim 12 si kompanisë. Me përpikje më ashtu, e mbyllëm si karburant, e blejmë vendin, tokën, pastaj e bëm dealer, shesi makina, shiti makinës, tash i lëshojmë makina me qira për njerëzit. Edhe për ditë përpiqemi sa kemi mundësi si për më mirë. Është dhe një pikë shërbimesh, riparimesh njëkohësisht. Patjetër. Nga riparimet e makinave, shërbimet e makinave, ajo ka sjell fitimin kryesor, që ne kishim mundësi të zhvilloheshim. Ju keni një njerëz të punësuar, sa është numri tyre, a ka dhe shqiptar? Unë s'kemi 5 veta i kemi në punë. Kam një djalë që kam pasur, shumë kohë, punon këtu 14 vjet. E ka Minorion Qirako. Në fillim fare shiste benzinë, djali, edhe pasaj kaluan vitet, merret me pjesë të këmbimit, me porosira, me gjëra, ndihmon oficinën, jam shumë i kënaqur. Kam edhe një ndihmës salesman që shet makina, edhe ai ka vite këtu që punon. Kam edhe mekanikët, 2 mekanikë që punojnë në servis, edhe vetë.
Unë kam ndeshur shpesh herë që ju jeni përkrahës si veprimtarive në Bashkësinë e Shqiptarëve. Nga ju lind kjo ide, kjo dëshirë dhe ky bashkëpunim? Zakonisht si thon populli që kur e ndan bukën të shijon më shumë. Se po tash vetëm bukë vetë, jetosh vetes sikur nuk, më thënë, edhe kur ke mundësi që mund të, më thënë, është kaq si atime kur edhe unë ndaj atë sponsorizimi kur shpenzoj, më thënë, festivalet, kur spendoj këto, dhe unë ndjem kaq si intime që dhe unë ndjem sikur jam shqiptar, sikur jam ndjem dhe unë që nuk jam i vetëm, you know what I mean? Edhe është kaqësia, you know what I mean, që e bën njeriu. Tash njeriu mund të veprojë si të dojë, mund të rritet në shtëpi mbyllur po dojë, you know what I mean? Po njeriu ka nevojë për miqe, për njerëz të mirë. Quhem Orion Qiriako, kam ardhur në Amerikë në vitin 2003, punoj për Orsin që 14 vjet now, tani. Si që shikoni, biznesi është zhvilluar, është ngritur. Kur filluam, ishim me disa makina, pra punë shkojnë mirë dhe jemi presim të gjithë klientët shqiptar të rinj apo të vjetër të na vizitojnë dhe t'i ndihmojmë me sa kemi mundësi me shërbimin, me riparimin e makinave të tyre, ose në qoftë se dëshirojnë të bëjnë blerje të reja. Si e ndjeni gjallërinë e Bashkësisë Shqiptare këtu në Uster? Ndihet është sidomos për festival, ndihet shikojmë shumë shqiptarë që vinë nga të gjitha shtetet rrotull, vinë gati edhe nga Chicagoja, që është shumë larg. Pra ndihet popullsia shqiptare në vend. Gati kudo që shkon në çdo biznes, kanë filluar dhe amerikanët tani flasin shqip. Si përmarrjet e biznesit të drejtuar dhe nga shqiptaro-amerikanët më të hershëm të vendosur në Uster dhe që ndihmojnë festivalin janë të shumta. Mes tyre veçuam punishten e brumit dhe të ëmbëlsirave, e cila nuk mungon në ndihmën e saj materialeve njerëzore kur afrojnë ditët e festivalit. Është punishtja Dimitra Delights. The name of our business is Dimitria Delights. And Dimitria is derived from my baptismal name. I was baptized Dimitria. So that's why we use Dimitria Delights. Now, we've been in business since 1972. And we started our business by making lacroix, spinach pies, which we still make. And from there, we made other products. So presently, we are making mostly sweet products, Danish pastries, puff pastries, more in the line of sweet goods. We have grown. We started our business in a 5,000 square foot building, and we're now up to 60,000 square feet. We employ approximately 70 employees, and you'd like to know that most of them are Albanian. We have an Albanian community here. We have husbands, wives, and children that work here. And it's been going very well. We enjoy the Albanian community. The people the workers are very good workers, very dedicated. And we hope to continue. As long as the Albanians keep coming, we have work for them, and we'll keep them busy. All Albanian Americans, I can say, are helping the new wave of Albanians, newcomers here in the United States, and part of them mostly in Uster. How are these connections and relations, let's say, between old and younger generation? Are you talking about Albanian Americans helping Albanians from Albania? Yes, come on. Well, I can tell you from my personal experience, because I've been doing this now since the 1990s when they initially started coming over. We have provided help for housing. We've donated furniture to get them started. Well, at one time, we were even sending truckloads
of clothing to Albania. We had a whole setup here in Worcester where people would work and sort out clothes and fill boxes and containers. Do you remember that, Yanni? I don't believe that's going on anymore, but we've given them a foundation. You know, we've helped them for schooling. My daughter, who's been on the school committee, has worked with the Albanian community to help them with their children and with other needs that they have to get them into the schools that they need to get into. I mean, we've tried to cover all angles, and we still continue to do that. Every day here at work, I try to help someone with an insurance problem, with a rental problem, whatever problems they have that they don't understand. I try to find the right people for them to communicate with so that they can get the job done. Yeah, this is very generous of you and taking care. Now relating with Albanian Festival, how you can prescribe, let's say, this atmosphere of Albanians getting together and celebrating? Well, we've been doing the Albanian Festival for as long as it's been going on. And at first we were providing the women at the church with dough because they wanted to make their own lacrors. Well, we finally convinced them that what took them 3 months to do, we could do in 2 hours. So we've been making the lacrors here at the plant with the help of our Albanian employees who enjoy doing it. As a matter of fact, they even play Albanian music when they do it. Right, Yanni? So they have a good time. Now, every year, the quantities have increased because it's accessible, it's easy for them, and they can sell more. Now, if they can sell more, they make more money. And that's what we try to do, is make money for the church and for the community. And we enjoy doing it. And the last question might be in Albanian. Gjëra për të qeshur apo kujtime të forta të jetës tuaj me shqiptarët? Kemi stories për Shqipërinë, për punëtorët, për jetën e tyre, edhe e kemi magazin që flasin për këto gjëra. Edhe punëtorët mësojmë për neve, edhe unë kam mësuar shumë llafe shqip që stinja më para. Duam që të punojmë, të kemi puna, të dini dhe këta njerëzia si është biznes këtu në Amerika. Se nuk I marrin vesh gjithnjë tër këto gjëra që bëjnë edhe tër këto ligja që kemi këtu. I'm Donna Colorio. I'm the daughter of Mary Colorio. And I'm here today because I work at Dimitri Delights. We know that you are very connected with Albanian community in Uster as well. Correct. And how you can prescribe, let's say, or telling about this community growing and getting involved in Uster life in the United States as well. Well, one thing, I served 2 terms on the Worcester School Committee, and I was able to meet a tremendous amount of Albanian families through my serving in the Worcester community. And one of the things I realized that some of the Albanian families, as well as teachers and parents, didn't know how to navigate the system, didn't know how to advocate for themselves because of their language barrier. And one of the things that I was able to do is I was able to work
with some of the parents and some of the teachers to say, this is how you do it, this is how you work the system. And a lot of times I'll get a call from a teacher saying that, you know, they thought they should be getting a raise, or they thought they should be getting a promotion, and who do I contact, what do I do? So I've spent many nights on the phone and afternoons and going to visit people to help them into navigating the system. I've also had the opportunity, and as you interviewed my mom earlier, to work with the Albanian community in the festival, and that has been really great because I've got to meet a lot of people, and my parents have been very generous in the community in donating a lot of their time and their product to help the Albanian community grow, and I think it's really admirable to have a business like this that supports the Albanian community. So I think that, you know, I've been blessed to serve on the school committee, and I've been honored to be able to represent the Albanian community. And a lot of times when we talk about different groups in the city, the Albanian community makes up a large, I would say, minority group, but they have nobody, no leadership, nobody there to advocate for them. They tend to be hard workers, they tend to keep their head down, they tend to be working on their, you know, their family and doing the right thing, and sometimes they just don't get the right advice in order, how do they get to, you know, be helped out. And that's one thing I think it's important with, you know, the Albanian community, is that you have to know who to call, who to talk to. And my mother's been great because she's helped them with, this is how you get housing, this is how you advocate your health care, and I think you need leaders like my mom to do things like that. Speaking in terms of education, Mm-hmm. and it's looks like you are in that field, Mm-hmm. involved with Albanian families. Mm-hmm. Most of Albanian families are focused to get the best education, Mm-hmm. and have you seen a lot of differences from the beginning when they came here in the United States and later, because we have heard a lot of them have achieved, let's say, good results in their profession or for their career in their life? Well, other than working on the being part of the school committee, I'm also a professor at Quinsigamond Community College, where I have a lot of students, and most of them are adult people, Albanians coming back to learn. And I have found that most of my Albanian students have been very dedicated and very focused and hard workers and very smart. And I've been very honored to have Albanian students. When I get Albanian students, I'm very happy because I know they're there to learn. That being said, I think that most of Albanian people that I realize have that language difficulty. So English is not their primary focus, but they have the aptitude in math, and they focus on the math, which tends to be a universal language, and they tend to excel in math. So a lot of the Albanians that I've seen from the previous, you know, the earlier generation have focused in engineering and math, and they've been able to be very successful in that. Now you're getting the new generation where I've seen there's a little bit of more shift. They've done a lot more with education, social work, and other areas. So I see a shift in that, because some of my students now are younger from the newer generation, and they tend to be more spread out in what they focus on. But generally, I feel that having the Albanian students in class have been a blessing because they are very focused and very hard workers. We have around 20,000 Mm-hmm. Albanians in Uster area, and you spoke earlier about the terms of leadership, participating in the governing, let's say, Mm-hmm. the council or the city. The only example with which we have was Konstantina Lucas Mm-hmm. as a mayor, so I can consider that a good achievement, but well, the thing that I have to say first and foremost is that, unfortunately, and I will say that as experience has shown me, is that Albanians don't vote. They don't go and vote when it's voting day, and if you don't vote on voting day, you don't get the leadership in that's going to represent you. So I think Albanians need to be aware of how important it is to vote in the people that most represent them. So if
anything we could learn from today is that you need to get out and vote. You need to get out there, walk to that, walk to the polling place and vote for the person that you want to represent you. Because if we're going to have strong Albanian leaders in the city, we also need people that are going to be behind them and vote for them. Because if the Albanian community, and I've talked many times to Franklin on this, is that many times if we had the Albanian community voted, the leadership at City Hall and the leadership on the school committee would be a lot more different and would be reflective. But we have to get the majority of the Albanians out there to vote in, that we have not achieved that yet. I've seen a little bit of a difference in the last 6 years, but I have not seen the shift that we should be seeing, as we have in other minority groups. But in optimistic point of view, how you can see the future of Albanians being here in Uster and integrating or... Well, in business, there's a lot of Albanian leaders. In education, we're seeing a lot more Albanian teachers get to that ranks. But in politics, we don't see that because we don't have the support from the Albanian community. So even if Albanians want to run for office, they need to make sure that they have the Albanian community behind them that will go out and vote. So, I mean, I think it's great if Albanians step up to the plate and want to run for office, but they still have to deal with the issue of having the Albanians come out and vote. I think I've seen a lot of positive progress, especially in education, because the Albanian families are very dedicated in educating their kids, their children. So I've seen it here at my company or at Dimitria Delights. And it's very gratifying to see that they're making some good progress, and we hope and continue that will go on. Thank you. Faleminderit. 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 Nuk është i rastit, por një shembull I biznesit të vogël familjar që ka përkushtimin e të gjithë familjes dhe të pandar nga dëshira e shkollimit, do ta gjesh në mëngjesoren filxhani kafes. Përshtypja e klientëve gjithashtu është shembullore për njerëzit dhe shërbimin. You know, it's like being at home, because whether it's your first time or your 100th time coming in here, Effie treats you with respect, with love. She wants to make you her family. She talks a little bit about her heritage, but it's the restaurant in town that you feel loved, welcomed and like family. Sa po hyn brenda ndjen mikpritjen. Efi nuk nguron të na njoh me mbesën e cila do ta ndihmojë gjyshen në punë. Ndërsa klientët tek na shoqërojnë të përshëndesin miqësisht dhe të japin përshtypje. I come for breakfast and Effie makes my breakfast. It's like a family here. You come in and people greet you by your name, and you know, it's just a fun place to come and visit. The food's fantastic, and just it's a great atmosphere. My face looks great. Yours is decaf, right? Kjo është mbesa ime. Kjo vetëm në shkollën dhe do kur të rritet të punoj ta ndihmoj nenën jashtë shkollës. Coming for 10 years. This is the place to be all the time. Best people, best service, best food, best prices. There you go. It's working with family. We've all become family. I heard that you have learned some Albanian. I have not. Ruth that's cooking has. Ruth. Yes. You need to talk Albanian. I know Sieri, Mera, Skemi. Në ditën që kemi e kemi ndjerë veten këtu si kur të kemi qenë prej vitesh. Megjithë që gjua na ka munduar, kemi pasur vullnetin për të punuar dhe për të mësuar gjuhën angleze. Që prej vitit parë që kam marrë dhe këtu, bashkë me Mjallaqin, kemi hyrë në shkollë për rreth 5 vjet. Ndërkohë, po mendojshim që të bënim një biznes. Bashkë me fëmijë. Fëmijët tanë na kanë ndihmuar shumë. Përprezitiv flas aty ku jemi, pavarësisht se ardhëm pa gjuhë, mësuam të punojmë me rregulla, me punë të ndershme, me
duke krijuar dhe mundësinë për fëmijët tanë që të jetin edhe një ardhmë drejtim më të mirë, të cilën pak a shumë brezit tonë e ka arritur, kanë marrë shpira, janë rregulluar, fëmijët po të pyesësh sot shqiptarë, që ti pyesësh sot për sot, tregojnë në më të mirat e fëmijëve. Të ndërtosh biznes do guxim. Ku e gjetët këtë? Kemi ecur me parimin që ne duhet bëjmë diçka. Sepse nëse nuk mendon për të ardhmen dhe për veten tënde, do të thotë që s'bën asgjë për veten tënde. Kushtet që gjetët i krijuar dhe rreth të përpjekje, por shohim që ju keni ndihmuar shumë komunitetin Bashkësinë Shqiptare dhe të kishës dhe veprimtaritë të tilla siç janë festivali. 1-2 vjet siç bëhet festivali, i kemi të gjitha gjërat programuara, por neve kemi marrë 2 pozicione ne si familje. Njalla që i bën petulla, është vendi i petulla, kurse unë bëj baklavat. Për ta mbyllur për rreth vite, për 2-3 vjet unë kam bërë 2-3 herë festivale në radhë. Unë sa vjen dhe rrit numrin e baklava sepse ma pëlqejnë shumë dhe baklava mikën shpejt. Edhe të tërë kanë pozicionojnë nga një në çdo station. E plus që punojmë dhe atje për rreth 3 ditë. Dhe jemi shumë të kënaqur. Dhe pjesën tjetër që do thoja, unë kam thirrur dhe vllajën tim që ka kënduar vjet në festival, ai quhet Maxi Kulla, edhe ai na kontriboi në lidhje me festivalin para se të këndonte, dhe ai ishte atje të javën. E përshëndesim dhe atë që kthej. Dhe do themi do bëjmë më të mirat në për festivalet e mëtejshme. The Albanian festival is amazing. There's tons of food and games to do. There's music that you can dance to. Jessica është kushëria ime parë. Ne të dyja e kemi lënë edhe gjyshin Efin edhe Mjallaqë. Edhe festivali është një vend shumë e mirë. Kemi shumë njerëz aty. Bukën është shumë të mira. Kemi petulla, kemi këngë popullore, kemi kërcim, kemi loja, edhe kemi shumë njerëz, dadim, të kisha dinje i tjetërin, të tërë janë si familje. Kemi pasur gjënë e madhe që kisha ka qenë gjithmonë në vendi që na ka mbledhur neve të gjithë shqiptarëve, sidomos në festivalet që janë bërë. Prindit kanë qenë gjithmonë në pjesë të suportimit të kishës, çdo të diele që kanë shkuar. Neve për shkak të biznesit, nga ndonjëherë vema, nga ndonjëherë nuk u vema, por kjo nuk do të thotë që nuk kemi gjithmonë me shpirt në kishë. Por një gjë që ka bërë në kishë është që na ka mbledhur të gjithëve bashkë. Çfarë shikojmë që mbas kishë të gjithë vinë poshtë në coffee hour. Është vendi që neve flasim me njëri tjetrin si ka kaluar java, planet e punës, apo është një vend që të gjithë pyesin për njëri tjetrin. Dhe sidomos edhe me festivalin shqiptare që ndodhin, jemi gjithmonë munduar që të vendosim dhe fëmijët, si nga ana vullnetare. Ne edhe bashkëshorti im, megjithëse nuk e ka prejardhjen nga Shqipëria, i vjen gjithmonë edhe ndihmon edhe ai bashkë në festivalin shqiptar. Është gjithmonë i pranishëm. Të vit vajza e madhe, vitin tjetër kur tjetë për festivali, vajza e madhe do të fillojë që të mbledhë të gjithë davakat rreth Europës, të pastrojë pjata, që gjithmonë domethënë neve të japim kontributin në atë fjalë, në atë formë që njerëzit ta ndinë veten sa më mirë dhe domethënë njerëzit që vinë gjithmonë në kisha atë mendojnë. Pse jo në grupin e vallëve? Mbas edhe në grupin e vallëve, me patjetër, sa përse ajo varet gjithmonë domethënë në fëmija, kuptoj, po të ketë dëshirë, apo jo, po deri tani nuk është futur në grupin e vallëve. Ishte një kënaqësi që zhvilluam bisedë bashkë, po e kemi lënë që një herë tjetër do të prezantojmë, do të bëjmë njohje me të gjërave, me familjen, historinë e familjes tuaj, ndoshta të gjyshërve tuaj, pavarësisht se jeni të ndarë prej kohësh nga Shqipëria e një larg.
Faleminderit dhe juve, faleminderit. Pasi u njohëm me disa biznese, prona, automjetet, shtëpit dhe jeta e përditshme, na njohin me punën e agjensive të sigurimit. Horizon është një prej tyre. Puna jonë e përditshme është në një agjenci sigurimesh. Ne hapëm dyert tek Horizon Insurance në janar të 2015-s, tashmë po futemi në vitin e 4-të. Unë vetë personalisht kam mbi 10 vjet eksperiencë në këtë fushë, në fushën e sigurimeve të makinës, të shtëpisë apo dhe të jetës. Gjithashtu merremi dhe me bizneset. Në gjuhën tuaj të inshurancës, si janë këto shifrat kemi me popullsinë shqiptare që jeton në Uster dhe sa ju i shërbeni ose i vini në ndihmë atyre? Po, klientela jonë këtu të paktën për Horizon Insurance është shumë llojshme, por rritemi jashtëmase shumë me popullatën shqiptare. Ndër tyre pak a shumë 10 ose 20% të tyre të paktën janë klient këtu me ne në këtë kohën kaq të shkurtër që kemi punuar me ta. Është kënaqësi e madhe, kuptohet, shumë nga arsyet pse shqiptarët punojnë me ne është fakti, kuptohet, që flasim gjuhën shqipe dhe nuk jam e vetmja këtu që flas shqip. Janë dhe 3 vajza të tjera që flasin me klientin dhe bëjnë sa më të thjesht për ta. Duke i shpjeguar mbulimet për inshurencat e shtëpisë ose të makinave dhe jep dhe atyre mundësinë që të jenë lirshëm me ne dhe të bëjnë pyetjet e duhura. Shqiptarët në përgjithësi më bëhet shumë qefi sepse kanë shtëpitë e tyre dhe jo vetëm shtëpitë e tyre, por kanë investuar dhe kanë blerë shtëpira të tjera. Dhe ne gjithmonë domethënë mundohemi të ndihmojmë sa më shumë ata për të patur mbulimet e duhura, që nesër pas nesër nëse do jetë në një lloj aksidenti, le të themi, ose humbje, ata do kenë mbulimet e duhura. Në aspektin e lidhjes më gjerë me komunitetin, unë di që Horizon ka qenë mbështetës i festivalit të përditshëm që bëhet në Uster. Si e shihni me fantazinë tuaj këtë lloj grumbullimi, ndihma që ju ofroni atje, qoftë puna vullnetare, qoftë situash financiare që keni mbështetur festivalin. Pasi shohim dhe një rritje të numrit të sponsorëve të festivalit, çka e bën më të gjallë zhvillimin e atyre ditëve të festivalit që është vërtet një fest për shqiptarët në Uster. Po, mund të them që Festivali Shqiptar është shumë i bukur. Ndan shumë tradita të Shqipërisë. Këtë vitin e kaluar kishim mbi 11.000 të ftuar, të ardhur nga shumë shtete të ndryshme. Është diçka që për mua është shumë e thjeshtë dhe shumë e kollajshme që të bëjmë një lloj ndihme të tillë për komunitetin shqiptar. Për sa i përket ndihmës që ne japim, e bëjmë thjesht sepse është për mua shumë diçka e thjeshtë. Më ka marrë malli shumë për Shqipërinë dhe mund të themi jam shumë patriote. Dhe një mënyrë që mund të jap mbrapsht komunitetit ton është nga ana financiare ose dhe supportin. Në të njëjtën kohë më pëlqen shumë energjia pozitive që kur mblidhemi të gjithë bashkë mund të flasim për Shqipërinë ose të ham ushqimet e traditës ton, byrek. Por të dëgjojmë muzikën, kërcimet, vetë kostumet e valleve të japin atë ngrohtësinë e duhur. Dhe pse jo, shqiptari është shumë punëtor, duan të ndihmojnë njëri tjetrin dhe jemi goxha komunitet i madh këtu në Uster dhe kur bëjmë atë festivalin ton, dëgjohemi anë mban. Vurare, themi simbolin e icebergut, më duket shumë interesante që të arrish sukses që kanë në një listë të gjatë rreziqesh apo që nuk shikohen në syrin e publikut. Kjo është moto juaj, themi si inshurancë ose ato që dëshironi të zbuloni tek klientët tuaj ose të jepni atyre ndihmën dhe këshillimin profesional për të arritur atë që duhet vërtet në jetën ose në këtë sistem që jetojnë ata në Amerikë. Po, dhe mund të them këtë që të paktën për mua, kuptohet çdo kush është ndryshe, suksesi ose vetëm biznesi siç e thon në Amerikë, it's about people. Domethënë, nëse je mirë me njerëzit dhe dëshiron të mirën për njerëzin, ditë komunikosh me ta, të respektosh, atëherë është normale që klienti do të punojë me ty.
Në rastin tonë, në këtë agjencinë tonë, ne mundohemi jo vetëm që ta ngrejmë biznesin dhe klientelën tonë, por kryesorja është që ta mbajmë. Si e mbajmë? Atëherë duke punuar për të ndihmuar atëherë kur ne duhemi, në rast aksidenti ose nëse kanë pyetje të ndryshme. Suksesi është pak a shumë një mindset, mund të them, që gjithmonë po të shikosh vetëm të mirën dhe do të bësh të mirën, normalisht që do të vijë mirë. Mendoni që komuniteti shqiptar gjatë kaq viteve që ju thatë jeni e pranishme, pra që nga 22 vjet të shkuara, si e keni përjetuar ecurinë dhe rritjen e komunitetit shqiptar? Është shumë e bukur. Mund të them që unë kur kam ardhur vetë në 95-ën, mund të kemi qenë numëroheshim 10 familje maksimumin, pa folur për ata që kanë ardhur, kanë pasur vite më përpara shqiptarët e vjetër. Por pastaj pam një dyndësi të madhe goxha nga viti 2000 e sipër dhe më bëhet qefi sepse ne fillimisht kur erdhëm nuk kishim ndihmë shumë të madhe. Mund të them që makina u mor mbas një viti, kurse tani për shembull shqiptarët që vinë e shikojnë që ndihmojnë njëri tjetrin. Sa vinë, marrin makinë, gjejnë shtëpi, gjejnë punësohen shumë kollaj. Dhe më pëlqen kjo energji që është futur midis njerëzve me njëri tjetrin për të ndihmuar sadopak. Nuk do ta nisja si kompliment, po shpjeguat që janë kaq vite e larguar nga Shqipëria, e përshtatur në Amerikë ose në Uster të themi, në mënyrë më të përcaktuar, dhe ruani shqipe të pastër. Çfarë ju bën, çfarë ju shtyn dhe sa e përcjellni atë në familje? Në radh parë prindrit, është gjithmonë kanë folur shqip me ta dhe kanë pasur dhe një shqipe të pastër, le të themi. Në të njëjtën kohë dhe shoqërinë e mbaj, kam shumë shoqëri shqiptare këtu përreth në Uster dhe është diçka që është gjuha ime, nuk mund ta kur e kam mundësinë, pse jo, le të flas shqip. Dhe gjatë gjithë kohës mundohem që ta praktikoj dhe të flas gjithmonë, sesa ta kthej në anglisht. Unë kam dhe 2 fëmijë vet dhe mundohem që të flas shqip gjatë gjithë kohës, megjithatë normale mund ta kthej në anglisht sepse janë në shkollë. Por familja është këtu dhe më kanë ndihmuar jashtëmas edhe klientela shqiptare tani. Sa më shumë bëjmë me shqiptarët, aq më tepër kuptohet dhe gjuha, domethënë vjen. Një tjetër sipërmarrës që mbështet festivalin është pizzeria e Eduardit, Boomers. Unë quhem Eduard Postoli, jam nga Korça, jetoj në Amerikë për 15 vjet tani, viti 15. Punoj këtu në kjo pizze, jam pronari pizzës për 7 vjet. Vetë biznesi vetë mirë. Ideja për ta pasur këtë biznes është shkolla e kuzhinës ose trajnimet tuaja që keni bërë? Po, kam punuar në Itali në kuzhinë në pizze, edhe kam erdhur në Amerikë me idenë gjithmonë të punoja në një pizze, të kisha pizzën time, edhe siç e shikoni, kam pizzën time tash edhe punoj. Si ju shkon puna dhe sa punëtor keni? Puna shkon siç e do të shumë mirë. Punëtor kam 14-15 veta, duhet të numëroj. Po 14-15 veta pa frikë, ecën shumë mirë. Pa prej tyre janë shqiptar? Po thuaj shumica e tyre. 10. Kemi vënë re që shumë nga bizneset ndihmojnë veprimtaritë kulturore, artistike, sportive të jetës të shqiptarëve në Uster. Si ndjeni ju këtë, si themi, ndihmën ose mbështetjen që ju i bëni festivalit? Është një kënaqësi, vërtet është një kënaqësi, mezi e prezim që të na vinë 1 në 2 vit. Më mira ishte ta kishim vit për vit, se sa do të tregojmë që ka shqiptar në Uster, sidomos tash në këto vitet e fundit që jemi bërë shumë veta, tregojmë kulturën tonë, edhe është vërtet një kënaqësi që shërbejmë për festivalin edhe për popullin shqiptar, komunitetin shqiptar në Amerikë. Domethënë është një gjë nga më të mirat, ndjehemi, unë personalisht ndjehem shumë krenar që ndihmoj festivalin. Diçka tjetër për të shtuar? Mund të përshëndes, ne kemi shumë shqiptare këtu që punojnë, mbi të gjitha kemi dhe Nikon, cili është nga Tirana, është shqiptar. Niko, ju njohim nga skena, mund të them, e festivalit kaluar, bët një interpretim me saze. Po. Kënduat, si ndjeni? Mirë me thonë, përgjithësi, jemi shumë larg vendit tonë, nuk diskutohet.
edhe kjo ndikon, por unë punoj këtu ke Bumërsi, kam rreth 6 vjet. Është një pjesë e vogël, domethënë, e Shqipërisë këtu, sepse këtu tradita vazhdon me anë të konceptit korçar, shqiptar, që është mbi të gjitha puna e para dhe e dyta shqiptaria. Domethënë, merremi vesh, mbi të gjitha ka dhe mirësi. Po, në biznesin e Bumërsit jeni shpërndarës, trokisni derë, sa prej tyre janë shqiptar, sa shpesh salutohet me shqiptar, desha di? Po, unë jam delivery, punoj domethënë, edhe punojmë dhe në kushte të vështira. Ka raste që punojmë me minus 25 gradë Celsius. Kemi shumë kostumer, klient që janë shqiptar, por kjo nuk vetre në Amerikë, sepse neve shërbejmë të gjithë njerëzve njësoj. Desha të di si vëzhgues që je vetë nga si natyrë do, ju shpërndani, trokisni në përdyer, përshëndeteni me shqiptar rrugës, si e ndjen atmosferën në Uster? Atmosfera në Uster është, thash dhe më përpara, është një pjesë e vogël e Amerikës. Nuk ka asnjë lloj ndryshimi, domethënë. Këtu duhet që t'jesh korrekt, duhet që t'jesh punëtor, t'ulësh kokën, punosh, zbatosh ligjet dhe je i lumtur. Më duket se kam desha dhe vëmendjen e pronarit tani. Po. Pak më parë tha punoj në kushte të vështira, tani thot duhet jesh korrekt, duhet punosh. Si shkon kjo me punonjësit shqiptar? Me punonjësit shqiptar është një çike vështirë, se kërkojnë, siç e dëgjova vetë, kërkojnë kushte edhe në rrugë që pronarët ja u bëjnë, po shkon shumë mirë. Ne shkojmë shumë mirë. Dhe unë ju uroj punë të mbar dhe faleminderit. Shumë faleminderit. Kënaqësi. Nuk mund të lëm pa përmendur dhe një çift sipërmarrësi shqiptar, me moshë të re në linjën e shërbimit të restoranteve. Me dy të tillë në Uster, kuzhina dhe menaxhimi quajnë Oriolan dhe Emin. Unë kam emrin Oriola Koçi, dhe punoj me burrin. Kemi ardhur në Amerikë në 96-ën, të dy bashkë në të njëjtën kohë, por nuk e njihnim njëri tjetrin. Dhe për 6 vjet që kemi hapur 2 restorante, i kemi vënë emrat e fëmijëve, njëra është Livjes Dish dhe tjetra është Alteja Sidori, që jemi këtu sot. Edhe unë punoj përpara restoranti, në gjithë merre me menaxhimin edhe organizimin e restorantit përpara, kurse Emin e kemi shefin në brapa restorantit e ushqimit. Si është prapavia? Prapavia është kuzhina, që është e rëndësishme si përpara. Kemi mësuar gatimin në Shqipëri dhe kemi mbrojtur shkollën e kuzhinës. Edhe në Amerikë, në shkollën e Amerikë, dhe ne hapëm si ëndrat e shefit që ta hapin restorante të tyre. Si paraqitet klientela tek ju, përgjithshmëria, vërejtjet që ata mund t'ju bëjnë, sa e ndjeni ju të barë ose përmirësimin hap pas hapi të menys? Menuja jemi përshtatur menus njerë popullsisë amerikane, janë shumë të kënaqur, kemi shumë vlerësime. Unë kam parë vitet në shtypin lokal që keni marrë edhe ju disa çmime të cilat janë ato? Kemi marrë çmime më të Branchi më i mirë që është në Uster, tani jemi nominated për mëngjesin më të mirë në Uster. Ne kemi edhe individualisht kemi fituar çmime të Uster si biznesmena të rinj, se ne jemi të dy 9-20 vjeç for a little bit more time. So, po kemi pasur definitely patjetër që kjo komuniteti shqiptar këtu me qenë na ka ndihmuar që të ndjehemi mirë dhe kur hap një biznes, domethënë ka vështirësi veta. Dhe të jesh parte një organizate kaq të madhe sa shqiptar në Shqiptar. Me që vjen fjala tek Bashkësia Shqiptare. Sa keni parë ju me sfidën tuaj rritjen në gjithë këto vite bashkë me rritjen e biznesit tuaj dhe pjesën edhe bizneset ndihmojnë veprimtaritë ndryshme artistike, kulturore, sportive të
të bashkëdhetarëve. Si e shihni dhe ju veten ndoshta të pozicionuar në to? Neve personalisht njohim, sepse kemi si thash 21 vjet, 22 vjet në Amerikë, njohim shumë veta këtu, kemi që nga të parë që kemi ardhur Uster, edhe kemi pritur shumë veta, kemi ndihmuar shumë veta, edhe njohim goxha, edhe shqiptarët dhe me bizneset e tyre dhe mënyra se si janë rritur, janë të parë që unë do shkoja të kërkoja ndihmë ose idera ose do të thënë një komunitet punon mirë. Si e shikoj unë rritjen e biznesit, neve si biznes, neve jemi hapur 7 deri në 3 të drekës. So neve klientela jonë është për pjesën më të madhe e re, janë në colleges, kalamaj që janë për studenta, domethënë është e vështirë të thuash që çfarë bazë klientele kemi, po unë them që kemi shumë shqiptarë. Si e shikojmë ne veten me organizimin e gjithmonë jemi munduar të marrim pjesë në një mënyrë ose në një tjetër, me promotions ose duke qenë vetë aty edhe duke suportuar njëri tjetrin. Kjo është e mirë, po përsëri do kaloj tek prapavia. Si shihni ju të guxim në biznes? Të guxim, prap, është një krajësi e shefit që të hapi restorante vetë, që të futi kuzhinën, që të vetë menun që do vetë, që mund të kaj në mendje të krijojë pjata të ndryshme, që të nuk mund ta bëjnë në restorant tjetër përse ti përshtatet klientelës që vazhdon. Po tek ju si shif, përveç për kushtimit shoh që keni edhe një besim të vendosur pasi emrat e bizneseve tuaja janë ato të mirë që kjo do të ketë një trashëgimi duroj dhe të vej marë. Faleminderit. Tregu dhe konkurenca e vazhdueshme dallon edhe një tjetër sipërmarrje restoranti në Uster, ku kuzhinat janë të larmishme, por ku cilësia dhe zgjuarësia e shefit sigurojnë këtë pasion dhe përpjekje, qëndrueshmërinë dhe suksesin në vite. Quhem Aleksandër Gjonqa, vi nga qyteti Tiranës, larguar në 90-ën, në thënjishin, në Amerikë pothuajse për 27 vjet. Stabilizuar me familje, me punë, me fëmijë. Ëndër që në atë kohë ishte diçka e rrallë për brezin tonë shqiptarëve. Edhe duket sigurisht realizuar deri tani, po me punë, si gjithë tjerët. Është një biznes familjar, drejtoni ju dhe bashkëshortja, Lola, dhe në anën tjetër keni në prapavi një grup punojësish. Sa janë ata dhe sa prej tyre janë shqiptarë? Në këtë moment lokalin tim punojnë 10 shqiptarë. 3 punojnë në kuzhinë, 1 punon në bar, 2 vajza punojnë që presin popullin, edhe kam dhe 3 kamariere të cilat janë shqiptare. Plus që kemi dhe një numër kamarierësh që vinë kur kemi dreka ose darkat mëdha, që janë vetëm shqiptarë. Është një grup tjetër prej 10 vetash. Po unë kur hapa restorantin kam qenë me gruan dhe me 2 vajzat e mia. Kjo ishte baza e restorantit. Kështu që fëmijët e mi u rritën në këtë jo si mosh, po si ndjenjë pune, duke parë që prindrit punonin nga mjesin darke për të realizuar dëshirat e tyre dhe për mos humbur mundësinë që të tregojnë këtij vendi ose popullit tonë që duke punuar arrihet gjithçka. Me që mbetemi tek puna, si e përshkruani ju një ditë pune? Jeni zhvendosur nga një biznes, nga një lokal në tjetrin ose nga një punë në tjetrin, pa humbur zanatin atë të kuzhinjerit? Gjëja e parë kryesore është gjuha. E dyta të përshtatesh me jetën dhe kulturën e atij vendi ku neve kemi ardhur, edhe të adoptohesh me të gjitha konceptet dhe jetën e këtyre njerëzve që jetojnë këtu. Domethënë, ky adoptim nuk vjen me ditë e para, gjuha nuk mësohet që në fillim, kështu që të punosh në zanatin tënd do të kalosh disa stade, që quhen stadet e emigrantit. Do fillosh nga baza, në qoftë se në zanatin tim baza quhet pjatalarës, do kalosh eksperiencën e pjatalarësit, do kalosh në prep,
do kalosh në kuzhinë dhe gjithçka varet se sa shpejt e kap gjuhën dhe sa ke mundësi të komunikosh me punojësit dhe me stafin ku ti do të punosh. Megjithëse unë erdha me zanat nga Shqipëria, duke punuar dhe në Itali për një çfarë kohe, prap zanati të jepte mundësinë që të lëvizësh shkallët më shpejt, për baza kryesore është gjuha. Pa gjuhën nuk bën dot asgjë. Shtypin e Usterit, Nuovo është prezantuar si një biznes i ri në Shrewsbury Street, gjithashtu vit pas viti ka marrë dhe vlerësime si restoranti i votuar i banorëve të Usterit. Të arrish këtë sukses që ka arritur Nuovo për një periudhë 7 vjeçare, në një qytet si Usteri ku njihet si një qytet që ka restorante pa mas. Vetëm në këtë rrugë ku jemi neve janë 47 restorante. Quhet like restaurantero, rruga e restoranteve për Usterin. Në gjithë Usterin janë gati 600 restorante. Nuk është e kollaj, duhet shumë punë, shumë vullnet, dhe duhet të kushtohesh kësaj pune dhe këtij zanati 100%. Suksesi nuk arrin kollaj. Pra të mbash emrin. Të mbash emrin. Një nga arsyet që unë hapa restorant ishte se dëshira ime ishte të jepja diçka komunitetit shqiptar në Uster, njëkohësisht dhe komunitetit amerikan, por më shumë komunitetit shqiptar për të treguar njerëzve banorëve rreth e qark ku ne jetojmë se komuniteti jon, komuniteti shqiptar, megjithëse një komunitet i vogël në krahasim me komunitetet tjera, është një komunitet që vlerëson traditat, kulturat e vendit nga ne vim. Restoranti im është bazuar në Italian American Culinary Arts, po në të njëjtën kohë kemi shumë ushqime shqiptare. Këtu mblidhen pothuajse për çdo lloj festash, datëlindjesh, martesash, fejesash, pjesët familjare, bereavement për vdekje, edhe komuniteti është gjithmonë mirë pritur dhe me krah hapur ne i presim. Kjo është një nga arsyet që ne jemi këtu sot. He brought us in here many moons ago. Love our Albanian heritage. Shkolla dhe përpjekjet për t'u profilizuar në një profesion të vështirë dhe të kërkueshëm si fusha e stomatologjisë na njohin me një tjetër histori arritjesh, mjekët dentist Adelina dhe Arvi Duka. Përshëndetje. Unë quhem Adelina Duka. Këtu jemi në Framingham, që është një qytet e shtetit Massachusetts, shumë afër Bostonit, dhe jam dentiste. Prej sa kohësh jeni në këtë biznes? Si pronare e biznesit kam 3 vjet, jemi bashkë me burin, so jemi bashkë pronar. Në këtë zonë besoj jemi bërë mëse familjar, kemi punuar edhe në shumë zonat të tjera, në klinikat të tjera gjatë karrierës. Buri gjithashtu jep mësim në universitet, edhe punon në një zyrë tjetër. Kryesisht në këtë zyrë jam unë. Ne dëshëm të dinim dhe guximin. Ardhur në një vend nuk do të them të huaj, por mjaft i pritur si Shteti i Bashkuar të Amerikës, besoj se dhe shkallët e plotësimit e edukimit përkatës kanë qenë një përpjekje. Duhet të them se çdo emigrant këtu, sidomos ata që kanë arritur të kenë biznesin e tyre, të gjejnë veten e tyre në profesionin e tyre, është një histori suksesi, por është gjithashtu një histori pune, sakrificash edhe vetmohimi në disa raste. Kur unë dhe bashkëshorti kemi ardhur këtu, ishim dentist me licencë, po na u desh të bënim përsëri disa vite shkollë, të aplikonim në rast të parë të merrnim provimet e licencës, të aplikonim në për universitete, të pranoheshim, të bënim programin 2 vjeçar ka qenë për ne, për të marrë licencën amerikane. Gjithashtu, ndërkohë kemi pasur dhe familje të vegjël, nuk ka qenë diçka e lehtë, ka qenë diçka më se stresuese në disa periudhe, megjithatë, kur ke një vetë qëllim, kur ke një pikë synim edhe dëshirë
gjithçka është e mundshme, sidomos në Amerikë. Kujtja besoni më shumë ti arritjes? Mos tërheqjen arritjeve, mos tërheqjes, këmbguljes apo mbështetjes ndoshta rreth dhe të familjes? Familja sigurisht, kryesorja mbështetja nga familja. Por do të them durimi edhe këmbgulja janë kryesorët. Për komunitet, për emigrantët, me çfarë kam vëre unë, emëruesi i përbashkët është gjithmonë shkolla e edukimit, në qoftë se arrin të bësh disa vite shkollë ose master, diçka të lidhesh në këtë komunitet, në këtë kulturë dhe të bësh networking, do jesh më i suksesshëm në qoftë se nuk shkon pas këtyre hapave. Unë do t'ju shtoja ju një pengesë tjetër, do i quaj në thojza, lidhjen me shqiptarët ose bashkëditarët. Ju jeni përdit në punën tuaj, në kujdesin, por nganjëherë mendja na vete tek Shqipëria, shqiptarët ose ata që na rrethojnë. Patjetër. Këtu janë të shumt në Massachusetts. Kjo është si ndjeni ngritjen e emigrantëve, ose qoftë në numër, qoftë në njohjet tuaja? Mund të them se kjo është një gjë pozitive për ne, sidomos brezi ynë, ndihesh sikur nuk përket as andej, as këtej në mor. Jemi me fat që në zonën tonë, Bostonit, Massachusetts, kemi një komunitet shumë të zgjeruar shqiptar, gjë që ndihmon që të ketë edhe njerëz të përkushtuar që organizojnë këtë komunitet, krijojnë aktivitete që na ndihmojnë ne të mbajmë lidhjet me vetëlindjen, me zakonet, me kulturën tonë. Pra padashur erdhët në një pikë që unë më kisha për më vonë, do t'ju pyesja që një herë në 2 vjet zhvillohet festivali i shqiptarëve në Uster, është nga më të vjetrit dhe për ju do të thoja që jeni edhe nga mbështetësit më të ri, ose në 2 festivalet e kaluar keni ndihmuar, keni mbështetur festivalin. Çfarë ju ka dhënë kjo, si ndjenjë, si përshtypje? Bile unë do të thoya që jeni edhe familja ka kontribuar me ekspozive. Patjetër. Është jo se ndjejmë si detyrë dhe obligim e cila duhet jetë për çdo njeri që ka mundësi të ndihmojë financiarisht këto aktivitete. Po është kënaqësi ana tjetër që të marrësh pjesë dhe të mbështetësh këto lloj aktivitetesh, edhe ngjarje që jo vetëm na mbajnë në të lidhur me vetëlindjen, por ndihmojnë, ekspozojnë dhe fëmijët tanë dhe brezin e ri që ka lindur këtu, me vlerat tona, me kulturën tonë, me zakonet, që ndryshe nuk do kenë mundësi se janë gjithkohës me shoqërinë amerikane. Kështu që është një privilegj, mund të them, një kënaqësi që të ndihmojmë sa është mundësia të financiarisht, nëse nuk kemi kohë me kohë dhe me përkushtim, të ndihmojmë të paktën në këtë lloj mënyre. Diçka tjetër për të shtuar në një këshill, jo vetëm nga suksesi juaj, por sa do t'i duhet një shqiptari të ardhur rishtas për ta gjetur veten në mjedisin e bashkëdhetarëve shqiptar dhe për ta filluar dhe rrugën e vështirë të emigrantit, por mund të them se gjërat kam përshtypjen unë duken si më vështirë kohët e fundit, sidomos me ndryshimin në politikë dhe atmosferën e përgjithshme këtu në Amerikë ndaj emigrantëve, por prap Amerika mbetet vendi të gjitha mundësive. Këtu në qoftë mund t'ja dalësh me forcat e tua, nuk ke nevojë për miq, lidhje politike, mjafton përkushtimi, mjafton puna edhe sigurisht mbështetje. Komuniteti shqiptar është gjithmonë mbështetje, mund të mësojnë nga historitë e njerëzve që kanë ardhur para tyre. Siç e thash, emëruesi përbashkët do jetë shkolla, nëse bën diçka në këtë drejtim, do integrohesh shumë më kollaj dhe të hapen rrugë dhe mundësira më kollaj se ndryshe. Atëherë ju falenderoj për kohën dhe falenderoj, kënaqësi.
Guximi për sipërmarrje të vogla dhe të mesme, njohja e tregut dhe aftësitë inxhinierike u bën prova dhe suksesi një herësh për Bersanshqinën. Repartet e punës kanë disa dhjetra punëtorë që plotësojnë porositë, mes tyre shumë shqiptar të ardhur dhe vlerësimi nuk mungon nga drejtuesit dhe bashkëpunonjësit. For me, working with the Albanian community, they're one of the most hardworking, dedicated people. They're the first one to rise up, to work longer hours. They've given me a lot of respect, and with their hard work and dedication and their quality workmanship is always on top. You couldn't ask for better, workers in this environment. Working with them day to day, seeing their, the diligence that they put into delivering a quality product for our company. Culturally, I see that they're strong, hardworking people. I've learned so much with the men and women here, and they give me wonderful treats from your country, so that's always wonderful as well. But it's really outstanding to have, working with diverse bunch of people. Emanuel Tregu. Unë jam nga Hoçishti, nga fshati Devolli. Prej sa kohësh jeni në Amerikë? Unë kam pak kohë këtu, rreth 2 javë, 15 ditë. Sa po ke ardhur? Po, i sa po ardhur, po. Me sa keni ardhur, bashkim familjar? Po, bashkim familjar, ka qenë përpara bashkëshortja ime këtu, që jemi njohur që në Shqipëri dhe mi beri 4 dhe erdha dhe unë këtu. Si ndihesh? Si tjetër njeri, shumë ndryshe çdo gjë, më shumë mundësi për njerëzit, më shumë punë, më shumë hapësira. Kush të sjell në mëngjes në punë? Tani më sjell bashkëshortja ime sepse ajo është ambientuar këtu, ka bler makinë dhe më sjell ajo. Për sa i përket vendit punës, si kanë pritur? Më kanë pritur shumë mirë, kanë treguar, si ta thuash, në thojza butësime, mua duke më mësuar, jo duke më thirrur siç mësojnë aty, po me durim të madh dhe i falenderoj. Janë sjell shumë mirë, çdo njeri më prezantohet me butësishje, më pyet, më uron dhe më thot fjalë që se si duhet ta shkoj të ardhmen, më mësojnë se si duhet ta krijoj të ardhmen këtu sepse kanë ardhur përpara nga mua. Mendime shumë të mira. Dëgjova që çekun e parë se ke marrë akoma? Jo, akoma. Kur e pret ditën e çekut të parë? Them të drejtën, tu më di që e premtja është gjithmonë fund të javës, siç i kanë business day, është dita e fundit dhe besoj se ta marr çek. Ndonjë tjetër për të shtuar? Besoj se ky çeku do jetë shumë më ndryshe se se kam punuar tani, sepse vlerësohet më shumë puna këtu se sa në vendin tonë. Në Shqipëri ku ke jetuar dhe punuar? Unë kam jetuar për tani kohët e fundit jetoja në Korçë, brenda në qytet dhe punoja te një lokal, te Bar Leoni. Punoja si në një loto. Kam punuar dhe jashtë shtetit, në Greqi, me puna të ndryshme. Këto. Këtë zanat e kap? Këtë zanat e kam shumë qef, pavarësisht se pak o gjeja dia të krijoj një qark të shkurtër elektrik, siç e bëm në shkolla atë që na mësoi, po kisha si tip dëshire, si tip pasione dhe në shtëpi merresha me ndrimet e dritave, po prizave këto. Mu dha mundësia edhe këtu që të kem më shumë hapësira të zhvilloj dijen time në fushën elektrike. Unë e di që është akoma herët, po i ke vënë vetes në një detyrë, po i kam ide që të takojmë prapë pas disa vitesh dhe do thuash kam bërë shkollën, kam mbaruar gjuhën, i ke vënë këto detyra vetes? Po, ato janë detyra bashkësore. Ose cilat janë disa nga premtimet që mund na i thuash dhe ne sot? Premtime janë disa, po kryesorja është gjuha, se pa komunikim nuk ke se si jeton këtu. Pastaj besoj se mund të bëj një shkollë, me që më dha rasti të zhvilloj për elektrike. Viktor Grano, jam nga Tirana, kam marrë 2004 këtu në Uster. Kam bërë shkollën elektrike Polikumin në Tiranë. Ka punuar elektroteknike, erdha këtu prap punë elektrike në zanatin time. Këtu jena shumë shqiptar, nga gjithë rrethet me fjalë. Na duket vetë si në Shqipëri. Unë kam qenë në Greqi përpara,
Është si natë me ditën, Amerikë për fjalë. Unë jam Vjollca Malo Zaimi, 62 vjeç, ndoshta jam nga ato speciet në zhdukje që kërkojnë të punojnë akoma edhe në këtë moshë, sepse unë jam gjyshe. E kam plotësuar detyrën time në Shqipëri, kam dalë në pension, por vullneti për të punuar. Unë gjithë jetën kam punuar shumë, edhe nuk mund të rija duar kryqë këtu në Amerikë. Për mua është një sfidë, domethënë kërkoj shumë nga vetja, edhe ja arrita qëllimit. Duke kërkuar, më rekomanduan tek Bersani, është një supermarkët i shkëlqyer, i suksesshëm, ta imponon respektin, dhe unë jam pothuajse brenda profesionit tim. Edhe në Shqipëri këtë punë kam bërë në ndërmarrjen elektroteknike, afërsisht. Jo se ka, domethënë është e njëjta punë, por që e kam këtë ide, sepse shkollën e mesme kam mbaruar teknikën, politeknikumin për degën elektrike. Kështu jam brenda profesionit tim. Dita jon nis ngrihemi në 6 pançerek, sa bëhemi gati, makinën vim në punë. Deri në orën 3:30. Unë punën e bëj me kulmin e kënaqësisë. Si e sheh Bashkësinë Shqiptare Uster? Shumë të mirë. Po mos ishin shqiptarët këtu, unë do isha kthyer mbrapsht. Sepse kemi pas shumë ndihmë nga çdo njeri që kemi takuar. Që nga ato të ditëve të para që na duhet të dinim ku janë institucionet, të mbaronim ato punët e fillimit, dhe në vazhdimsi dhe sot e kësaj dite, që nga pronari që është shqiptar, edhe kolektivi, këtu kam për fat të mirë dhe njerëz që kam punuar në ndërmarrjen elektroteknike. Kështu që njihemi me themel. Unë e konsideroj një gjë me fat dhe ju uroj. Jam shumë e fat. Mbarësi. Gjithë jetën e kam ndëruar të vinj në Amerikë, sepse edhe gjyshrit e mi kanë punuar për Amerikën, edhe kam dhe njerëz, vëllezërit e burrit, vllajin tim. Kështu që jam shumë e lumtur dhe pse s'kam fëmijët e mi këtu. Tash teknologjia na mundson të shifemi për ditë në Skype, kështu që nuk më mungon asgjë. Ju faleminderit për kohën, dhe ne ju kemi marrë shumë nga dita juaj sot, pasi na njohët me mjediset e sipërmarrjes tuaj. Disa nga punëtorët që patën mundësinë për folur, ju nga ana juaj çdo të shprehnit në këtë intervistë. Një njohje fillimisht me ju. Kam shumë gjëra për të thënë për gjithë emigracionin shqiptar në Amerikë, komunitetin shqiptar në Amerikë, sidomos në Uster. Por në radhë parë dua të përshëndes të gjithë adeptarët kudo që janë, uroj të jenë mirë e të kenë mbarësi. Në të njëjtën kohë falenderoj televizionin shqiptar që po bën të mundur prezantimin e Mem Connectionit në mjediset shqiptare. MM Connection është, ose Mem Connection është një kompani, është kompani familjare që është krijuar 18 vjet përpara në Usterit, Massachusettsit, që në nëntor të 2000-shit dhe punon kryesisht në manufacturing e pjesëve të ndryshme, paneleve të ndryshme, frame të ndryshëm ose skelete të ndryshme dhe të cilët i shërbejnë industrisë së high-tech-ut për prodhimin e procesorëve, çipeve dhe shumë komponente të tjera. Kjo industri ka filluar, ose ky biznes ka filluar 18 vjet përpara me iniciativë individuale dhe është shpërndar duke zgjeruar biznesin nëpërmjet komunitetit shqiptar. Kemi filluar me 6 veta në 2000-shin dhe arritëm në 47 veta si ekip në 2007 dhe më vonë kaluam nëpërmjet krizës së 2008-s dhe 2009-s. Po arritëm të mbijetojmë në sajt manovrimeve të teknikeve që u bën në atë kohë që dhe financiare dhe kriza u kalua me sukses dhe neve arritëm të mbijetojmë dhe të vazhdojmë të rritemi në 2009 deri më sot. Mem Connection është një kompani me bazë shqiptare dhe punon kryesisht me emigrantë shqiptarë të ardhur në Amerikë, të cilët gjenë dhe strehën e parë, si të thuash, të ngrohtë, ku arrin të mëkëmbën dhe të kalojnë në procesin e adoptimit dhe të përshtatit me sistemin e jetës amerikane. Jemi rreth 35 veta në ekip tashti dhe për të cilëve 70% e tyre janë shqiptarë, në të cilët ka punëtorë që kanë vite që punojnë këtu, mbi 14-15 vjet, po ka dhe punëtorë të marrërishtës në punë. Unë si pronari i kompanisë dhe gjithashtu si themeluesi i kompanisë në fillimet e hershme, ndjej veten të lumtur dhe krenar që punoj me njerëzit tanë,
dhe të arrijmë të ndihmojmë dhe të bëjmë maksimumi për të përshtatur ato në jetën amerikane. Dhe gjithmonë i uroj sukses dhe mbarësi të gjithëve kudo që janë. Shumë veta nga njerëzit që kanë punuar këneve në fillimet e hershme vazhdojnë dhe kanë hapur bizneset e tyre në sfera të ndryshme të ushqimit apo pastrime kimike apo elektrike, servise elektrike dhe kështu me radhë. Mirë, për këta njerëz arritën që të marrin nocionet e parë të jetës amerikane duke e filluar nga mem connection dhe pastaj duke e shtrirë ata të krijuar lidhje të tyre të reja në fushat ku punojnë. Më mbeti në mendje ajo që thatë, kam një nga punëtorët më të rinj, me cilët do t'ju njoh dhe çekun e merr nesër pas nesër. Kjo është mos e vërtet. Këto muajt e fundit kemi patur një rritje të madhe drastike në biznes, kemi marrë shumë porosi dhe kemi marrë në punë mbi 7 veta. Dhe punëtori që ju intervistuat sapo ka filluar punë dhe nesër merr çekun e parë, mbas një javë gjysmë. Kjo kuptohet, është një rastësi, por është edhe një gjë e bukur për sa i përket pritshmërisë dhe ndihmesës që ne si shqiptarë japim njëri tjetrit. Ne jemi të pranishëm me jetën tonë në Uster dhe kam vënë re që disa biznese japin ndihmesën e tyre për veprimtari të ndryshme, artistike, kulturore dhe ju jeni një prej tyre. Është mos e vërtet. Kompania ime do më ka dhënë ndihmë të madhe sponsorizuese në disa aktivitete të ndryshme, qoftë aktivitete sportive, po dhe aktivitete ndryshme që ka bërë kisha me grupin e të rinjve dhe nëpërmjet festivaleve. Si kompani nga më të vjetrat, biznes më të vjetë të shqiptarëve të ardhur rishtas në Amerikë, ne kemi gjetur stren e parë në kishën shqiptare të Usterit, ku na dhanë mendimet e para mbi jetën, mënyra se si të kërkojmë për punë, si të kontaktojmë njerëz të ndryshëm dhe çfarë do të bëjmë për të hesur për të qenë të suksesshëm. Dhe kuptoj që mbas asaj pastaj ne vazhdojmë të kërkojmë të jemi këmbgulës në kërkesat tona. Kemi dhënë ndihma të mëdha në festivalin shqiptar si persona, si kompani dhe gjithashtu edhe si familje, sepse edhe fëmijët e mi kanë marrë pjesë në grupin e vallave të kishës, të tre fëmijët që kam unë kanë qenë pjesëtar të grupit në 3 breza të ndryshëm. Dhe kanë ndjerë atë kënaqësi të mësimit të valleve shqiptare, të alegrisë dhe harmonisë që krijojnë vallet shqiptare dhe ritmi i tyre, dhe gjithashtu kanë krijuar shumë shoqëri me njëri tjetrin, të cilin kanë mbajtur dhe jashtë aktiviteteve që kanë pasur dhe kanë akoma në jetën e përditshme. Diçka tjetër për të shtuar, ne do kemi rastin sigurisht të vim prapë të bisedojmë me ju dhe faleminderit për ftesën që na bët. Do jetë një kënaqësi shumë e madhe, jeni të mirëpritur dhe gjithmonë do të jemi suportiv në aktivitetet e komunitetit tonë që po rritet nga ditë në ditë në Uster dhe gjithashtu në aktivitetet ndryshme që organizojnë kisha apo grupet e vogla të biznesit që po bëhen gjithmonë dhe më aktiv në jetën e Usterit. Atëherë ju faleminderit. Faleminderit juve. Një biznes ku dhe numri i madh i shqiptarëve janë të punësuar në Uster është Traditën. Unë kam 10 dyqane dhe në dyqanet e mia janë rreth 200 punëtor. Prej tyre sa shqiptar? 80%. Unë i pres të gjithë me krah hapur dhe mundohem, është fati i madh që kanë shqiptare dhe i mësojnë në të njëjtën kohë edhe në shqipe dhe anglisht punën, gjuhën, komunikimin me klientët, çfarë procesesh ka puna. Dhe fati i madh është që unë kam 10 dyqane këtu rreth i rrotull, kështu që edhe i ndihmoj edhe ku kanë mundësi më afër me shtëpinë. Kështu që edhe ka disa pozicione që nuk është nevoja të flasë shumë anglisht dhe mundohem që ato që nuk e flasin gjuhën do ta mësojnë me kalimin e kohës, i vënë në disa pozicione që s'duhet edhe aq shumë gjuha. Për rreth 2 muaj do të shpërngulen në një si të re që i përket, si thua, një gjenerate të re të Dunkin Donuts. Si e përshkruani atë tani dhe angazhimin tuaj? Për 2 muaj neve ky dyqani është ka mbi 70 vjet që është këtu. Dhe neve do lëvizim në një godin tjetër, po ndërtohet nga fillimi dhe quhet Next Generation Dunkin Donuts, është e para që bëhet edhe në Amerikë. Jam shumë e gëzuar, sepse këto janë vajza që punojnë shumë, janë vajza të zgjuara, janë intelektuale, janë me shkolla. Kemi ardhur nga Shqipëria me shkolla të larta, me edukat, dhe kanë dhe i deserve që të kenë një dyqan të ri, një dyqan që të jetë edhe prezantues për punën që bëjnë dhe çdo gjë që bëjnë ato. Kompania jonë ka një moto, America runs on Dunkin, po neve kemi zgjatur çika të moton në Shqip. Dunkin Donuts
drejtohet nga shqiptarët. Dim anën tjetër modeste të shumë bizneseve shqiptare, përfshirë dhe Dunkin Donuts tuaj, që ndihmojnë festivalin. Si e ndjeni veten të përfshirë dhe si e përshkruani ju atë? Unë kam ndihmuar festivalin ka 20 vjet, që kur jam që në fillim. Dhe unë në përgjithësi nuk kam parë se ku punoj. Pastroj tavolinat, ka nevojë të regjistri, ka nevojë të rregullojnë atë makinën e petullave, në çdo vend jam gati. Po unë në përgjithësi përpara festivalit punoj me vullnetarët. Dhe jam me gjithë Diana Stefan, të dyja jemi in charge for the volunteers. Është kënaqësi të ndihmosh festivalin dhe vajzat e mia që të gjitha janë gati, çdo njëra nga ato janë gati për të ndihmuar jo vetëm festivalin, po punojnë edhe punojnë hard. Edhe në festival. Kam njërë nga gocat Linën, që edhe në punë kam në regjistër, edhe festival punon regjistër. Një lidhje pak më tepër brenda familjes. Unë di që fëmijët tuaj i keni pagzuar natyrisht dhe njëkohësisht vajza juaj ka qenë fituese bukuroshja e Massachusettsit dhe 2 vite më pas pastaj fitoi çmimin Miss Massachusetts dhe konkurroi për më gjërë në gjithë Amerikën. E vërtet. Si janë këto hapat e historisë dhe të familjes tuaj, pasi keni nisur me një punë të rëndë, të vështirë dhe keni prekur edhe gëzimin e familjes, edhe ndihmën e bashkëpunëtarëve. Jo vetëm unë, po të gjithë shqiptarët, nënat shqiptare, kudo që janë, japin 150%, 200% për fëmijët. Vajza pati fatin kishte dëshirë të konkuronte. Konkuroj, fitoj për tin, pastaj vazhdoj dhe fitoj për Miss, edhe mësoj nga ajo eksperiencë. Edhe po hecën përpara dhe ajo ishte në shkollë për psychology në Northeastern. Dhe kjo Miss Massachusetts i tregoi, ajo gjeti veten dhe tani ajo po shkon në Harvard for journalism. She's almost done with school and she found a job at a TV station in Vermont. So she's gonna work for ABC Vermont now. Pra do ta shohim në Yes, në ekran. So e gjeti veten ajo. I know, dhe unë kam një djalë 12 vjeç, ai është shumë mbas sporteve. Kështu që mbas punës ne jemi me vrap nga një sport në tjetrin. Ju uroj shëndet. Faleminderit. Faleminderit për kohën. Faleminderit. Punë të mbarë dhe gjithçka të mirë. Faleminderit dhe juve. Unë quhem Loliata Imeraj. Punoj kaq vite këtu në Uster, jam menaxhere në këtë Dunkin Donuts, u bën gati 10 vjet që menaxhoj këtë dyqan. Si e përshkruani një ditë pune? Që mëngjes herët, sepse puna në Dunkin duhet në mëngjes, njerëzit kërkojnë kafen, edhe kafja, domethënë, si në Shqipëri dhe këtu, është wake up, të zgjon nga gjumi. So jemi shumë të mobilizuar që të bim në punë, të vendosim të bëjmë një coaching me punëtorët, domethënë të udhëzojmë ato në çfarë pozicionesh, megjithëse already ata e dinë domethënë që çfarë pozicionesh duhet të punojnë, por gjithsesi duhet që të bëjmë një remindje, një kujtesë të vogël se çfarë pozicionesh ato duhet punojnë dhe çfarë duhet bëjmë gjatë ditës. Si thua, ndajmë detyrat që në mëngjes. Pastaj secili e di dhe mobilizohemi të gjithë që të shërbejmë sa më mirë. Ky është goli jon, domethënë që shërbimin ta bëjmë sa më të mirë dhe të ngelen klientët të kënaqur. Për sa i përket Bashkësisë Shqiptare Uster, si e njihni atë, si shërbeni? Dhe sa mund të jetë numri i tyre nëse e krahasoni nga pjesa e banatit? Neve po, ashtu është e vërtet. Me thënë të drejtën nuk bëjmë dallim, klientët për ne janë të gjithë njësoj, qoftë huaj, qoftë aq më tepër që neve domethënë shërbejmë këtu, por edhe shqiptarët domethënë diskutohet, ndjehemi më ngrohtë, kuptohet ajo punë. Mundohemi të shërbejmë mirë, por këtë shërbim e bëjmë paralel si për të huajt edhe për shqiptarët. Mendoj se edhe ata janë të kënaqur nga shërbimi jam. Në lidhje me punonjësit këtu, sa ata i kanë përmirësuar aftësitë qoftë punëtorët më të rinj që sapo vinë nga Shqipëria? Po. Faktikisht mendoj se them se duhet të ketë shumë kredi për Dunkin Donuts për shqiptarët që vinë nga Shqipëria.
Edhe kjo ndodh sidomos, siç tha dhe General Manager, është fat i madh që shqiptarët kanë almën ose domethënë të njohur shumë këtu që menjëherë sa vinë, sapo zbresin nga avioni, të marrësh social security për një javë dhe të punësohesh është një gjë shumë e madhe për të ardhur nga një vend i huaj dhe të integrohesh dhe të vish dhe të fillosh punë. Domethënë mendoj se kjo është hapi i parë i shqiptarëve që vinë këtu, por ne mundohemi që t'i mbajmë shumë ngrohtë, sepse e dim se nuk është e vështirë domethënë që të lësh atë shtëpinë atje ku ke qenë dhe të vish këtu me i fjalë, të integrohesh në një ambient tjetër, pavarësisht se Amerika është vend domethënë i oportuniteteve, gjithse kush e gjen veten. Mendoj se edhe ato me kalimin e kohës e gjejnë veten, seleksionohen dhe shkojnë atje ku ato duan të venë, sepse kjo është shumë e rëndësishme që njeriu të dojë të bëjë atë që do në jetë. So mendoj që kur shqiptarët vinë këtu është një fat shumë i madh që u jepet, që vinë dhe priten kaq ngrohtë nga neve që jemi këtu dhe mundohemi t'i mësojmë të lidhen shumë shpejto dhe të fillojnë hapat e tyre të para në emigracion. Unë quhem Lida Dudo, jam punëtore vitër në Dunkin Donut, kam punuar më shumë se 20 vjet këtu, e pëlqej shumë punën, më pëlqen të punoj me customers, të shërbej, të jenë të kënaqur, gjithashtu edhe kënaqësia ime është e madhe kur punoj me ta. Si e keni përcjell rritjen e Bashkësisë Shqiptare në Uster, në numër pra, që prej kaq kohësh që ju jeni dhe jetoni dhe punoni në Uster? Këtu në Uster, komuniteti shqiptar është shumë i madh, sidomos në këtë vendin ku jemi ne këtu. Edhe nga viti në vit, ky komunitet ka vazhduar duke u rritur. Shpesh ne shohim njerëzit të marrin pjesë, jo vetëm në gëzim, por edhe të ndihmojnë si vullnetarë. Ju mbaj mend që keni qenë një prej tyre? Po, unë kam qenë një prej tyre. Sa herë bëhet festivali, ne vemi ndihmojmë aty, sidomos gjithë punëtorët që jemi këtu në Dunkin Donut. Edhe na pëlqen puna, e kupton. Edhe kemi ndihmuar gjithnjë. Stana është dashur ose stana është dashur nevoja jonë, e kupton. Diçka tjetër për të shtuar në lidhje me përpjekjet tuaj, si e keni gjetur lënë Shqipërinë, themi, ose atë dhe ardhur si emigrant, sa jeni përshtatur me jetën këtu? Tash duke kaluar vitet edhe përshtatja jonë është më e mirë, kuptohet. Ka kaluar shumë vite që atëherë. Tani më mungon dashuria për atë dhe unë tim. Me punën arrin ta përballosh familjen? Po, tani gjithë ka ndryshuar këtu, fëmijët janë shkolluar, sepse kur erdhëm këtu ishin të vegjël, kanë mbaruar shkollat e larta, kolegjet, jeta jonë ka ndryshuar krejtësisht këtu. Everything is beautiful. Pra keni bërë një hap që quajnë përpjekje ose sakrificë dhe... Po, vitet e para ishin sakrificë, ndërsa tani është krejt ndryshe. Ne ju urojmë fat dhe mbarësi. Faleminderit, gjithë të mira dhe juve. Ndihmesa për festivalin shprehet në mënyra të ndryshme. Elton Topi thuaj se është i pakursyer jo vetëm për tubimet e bashkëdhetarëve, por dhe në organizimin e mbrëmjeve që bëhen me rastin e mirënjohjes së punës së vullnetarëve pas festivalit. Që për 20 vjetësh kam lëvizur në Shtetet e Bashkuara me gjithë familjen, prindërit, vllajën, edhe tezet fatikisht jetojnë këtu në këtë moment. Kam që prej ardhjes time shkova në shkollë në fillim, shkova në fakultet, pastaj punova në për restorante të ndryshme, si banakier, si kamarier, si menaxher dhe vendosa para një 7 vjetësh që mora një iniciativë dhe thash që të hap lokalin tim si bashkëpunëtor, kam shefin e kuzhinës, që kam vite që punoj me të, edhe e kam dhe si ortak në biznes. Edhe kemi 7 vjetë që kemi hapur restorantin, The Mill, është një restorant pub, stil pub, kemi muzik live në të enjteve, të premteve dhe të shtunave në darkë. Edhe jemi në një periferi të Worcester, Massachusetts, në West Boston, dhe kemi shumica është më shumë si një klub ku vinë lokalet, vinë shumë njerëz banor për rreth që vinë një herë në javë, 2 herë në javë, vizitojnë së shpejti.
Gjithashtu kemi edhe një sallë që bëjmë ditëlindje, sebebe të tjera dhe bëjmë dhe catering për sebebe të ndryshme. Kemi vënë re që mjaft biznese të shqiptarëve, sidomos të ardhur pas viteve 90, pa anashkaluar dhe ata të më pashme bashkëdhetarët e vjetër shqiptaro-amerikan, bashkojnë forcat dhe ndihmojnë për mbarvajtjen e festivalit që bëhet një herë në 2 vjet në Uster. Festivali është një event që kur kam ardhur, është një event që më ka tërhequr shumë edhe kam qenë gjithmonë me zi e presim se është një herë në 2 vjet edhe sidomos për momentin unë jam familjar dhe kam gruan dhe 2 fëmijë dhe biznesi më ban shumë të zëm, por përpara kam bashkuar gjithmonë dhe ka qenë edhe është akoma një event që sidomos për shimin tradicional, për muzikën, për gjithçka që me zi e pres edhe ndihem shumë i kënaqur që kam mundësi të kontribuoj pak sidomos për vullnetarët që bëjnë një punë me fjalë të punojnë me orë të gjata dhe dhurojnë kohën e tyre dhe çdo gjë dhe unë ndihem shumë i kënaqur që kam mundësi që t'jap diçka mbrapsht. Festivali bëhet në weekend, kështu që për mua nuk shkëputem dot shumë gjatë sepse edhe puna për mua është po kam mundësi, ndihem i kënaqur që kam mundësi, me aq sa kam mundësi që të mbledh gjithë vullnetarët edhe të shijojmë një darkë. Ndihem shumë i kënaqur për të. Duke ju falenderuar, ju urojmë ashtu sikurse edhe ky aktivitet i sotëm që ishte për një promovim libri, ju të keni mbarësi dhe shëndet. Shumë faleminderit. Një tjetër agjenci sigurimesh është Katalist, me moshë të re, por që bartë përvojën disa vjeçare të drejtuesës së saj Irida Tollkuqi, e cila shpreh njohjen e saj me mirëseardhje. E para, mirë se erdhët. Unë jam Irida Tollkuqi, kam në Amerikë që në vitin 1993, pra 25 vjetë. Dhe brenda këtyre viteve shumë ndryshime ka ndodhur, qoftë personale, qoftë profesionale, qoftë ndryshime për sa i përket edukimit. Gjatë gjithë këtyre viteve unë fillova shkollën sapo erdha, mbarova fakultetin në Clark University, mbas asaj fillova të punoja në një kompani insurance. Më pas vazhdova Leadership Studies në Nichols College dhe më pas u bëra nën, gjë që e cila më detyroi që të krijoja mundësi vetes që të punoja, domethënë të organizoja punën në mënyrë të tillë që të kisha edhe mundësi të rrisja këtë familje që sapo krijova. Dhe tash jam këtu. Jam pronare e Catalyst Insurance Agency, këtu në Shrewsbury, Massachusetts. Jetoj në Shrewsbury, zyrën e kam po ashtu këtu. Jam afër Usterit, po njëkohësisht edhe afër Bostonit. Kështu që Shrewsbury është një pikë kyçe, si të them, për sa i përket klientëve dhe komplet anës, domethënë gjeografikisht, vendit ku unë doja të fokusohesha. Çfarë kënaqësie ju jep kjo punë duke lidhur atë me numrin e madh të bashkëdhetarëve të shqiptarë që jetojnë në Uster? Ashtu është. Shumë herë tek shqiptarët e sapo ardhur, kur flasim, kur më kërkojnë në ide, në mendim, them shumë herë që në 1993-shin, ndoshta mund t'i numroja shqiptarët e rinj të sapo ardhur me një dorë. Dhe tashti më vjen mirë që janë kaq shumë që kanë ardhur, si puna ime, ndoshta edhe më pas meje. Sepse jemi një farë mbështetjeje, suportimi i këtyre njerëzve që sapo vinë, i bashkëdhetarëve që mund të kërkojnë një drejtim, qoftë në edukim, qoftë në punësim, qoftë në shëndet, nuk ka rëndësi, jeta është goxha e larmishme dhe shumë e re këtu për shumë, kështu që në atë frym kompania, lloji punës që ne bëjmë, shërben në atë që ne ndihmojmë njerëzit. I ndihmojmë në forma nga më të ndryshme. Inshuranca është një mënyrë që ti mbron
asetet, edhe mbron pronën, sepse njerëzit punojnë fort për të krijuar një jetë sa më komode, të kenë një shtëpi, të rrisin një familje. Dhe inshuranca është një nga ato mënyrat se si ne bëjmë të mundur që gjithë kjo djerës që derdhet për t'i arritur këto, për të krijuar atë American Dream që e quajnë, është e mbrojtur. Dhe kjo më vjen mirë sepse shumë nga ne që erdhëm nga një vend tjetër, inshuranca, konceptet nuk janë shumë të njohura, nuk janë shumë të qarta. Dhe më vjen mirë që t'jem unë ajo mënyra se si puna që ata bëjnë, pronat që ata kanë, makinat që ata ngasin, janë në mënyrë ultimate ato që ne mund t'i ndihmojmë edhe mund t'i mbrojmë. Kam vënë re guximin tuaj dhe këtë e tregon zhvendosja nga Usteri në Shrewsbury. Ju e përmendët si pikë strategjike, por nuk do të thoja vetëm zyra, por keni dhe ndërtesën ndoshta nga më të mëdha. Ju ka shtyr ky guxim, ju ka puna që bëni. Ka një shprehje këta që thon fati i jepet atyre që kanë guxim. Dhe për mendimin tim e para kryesorja ka qenë që unë me vërtet më pëlqen puna që bëj. Ajo është e para dhe do vazhdoj ta bëj dhe nuk ma merr mendja që domethënë njerëzit shikojnë për një pension apo për një retirement. Nuk e shikoj një diçka që do vazhdoj gjithkohës, sepse e shikoj edhe vlerën që jap edhe në një farë mënyrë se si unë kontribuoj në jetën e të tjerëve. E dyta, unë fillova me zyrën këtu fillimisht, dhe duke dashur që mbarvajtja e zyrës e biznesit mos ishte e lidhur me faktin që dikush tjetër mund të vinte të blinte ndërtesën dhe mua mund të më jepte një farë jo sigurie në vazhdimsinë e biznesit, bëra të mundur që mu dha mundësia që të marr ndërtesën, që katalisti të jetë këtu sot, nesër dhe mbas 10 vitesh. Dhe mos ketë asnjë lloj problemi për sa i përket një pasigurie si rezultati i kësaj. E dyta, lëviza në Shrewsbury me shtëpi, e para sepse ky është një suburb i Usterit, një rrethinë e Usterit, po sistemi shkollor këtu është jashtëzakonisht shumë një nga më të mirët në Massachusetts dhe për mua si një nën, ajo ishte shumë e rëndësishme. E dyta, jam akoma afër Usterit, afër bashkëdhetarëve, miqve, familjes, kishës, kështu që më dha më të mirën e të gjithave që kërkoja. Një vend të sigurt për të rritur familjen, por njëkohësisht edhe një vend që është relativisht afër me familjen tjetër të Usterit, në të cilën unë u lidha, e kam krijuar miqësira të forta. Duke folur në volumin e punës, sa prej këtyre janë ofruar tek ju ose ju i shërbenin? Kjo është një pyetje me goxha e rëndësishme sepse normalisht, domethënë, duke pasur një komunitet shumë të fuqishëm në këtë zonë, si biznes, edhe ne atraktohemi apo domethënë mundohemi që t'i shërbejmë komunitetit ton, po dhe komuniteti në formën e tyre mundohet të mbështesin një biznes relativisht të ri. Unë kam në këtë biznes për një kohë të gjatë dhe si rezultati saj kam shumë klient që janë shqiptar, të cilët më kanë ndjekur nga viti në vit në të gjitha etapat e biznesit tim. Ndoshta do të thosha 50% e biznesit tim janë klient shqiptar. Janë klient, janë miq, janë shok, janë familje. Ndoshta këtu ne shikojmë një ndarje të miqësisë edhe të biznesit. Si shqiptar unë akoma e kam ndjenjën e faktit që mundohemi të shërbejmë njëri tjetrit, të ndihmojmë, të inkurajojmë dhe po që bën edhe biznes në atë duke dashur t'i bësh gjitha ato tjerat,
kam përshtypjen që je arrir edhe profesionalisht edhe personalisht. Si e keni parë ju ndihmën personale, ndihmën e biznesit tuaj në drejtim të festivalit dhe përfitimin e rritjeve të vlerave kulturore, artistike, gjallërimin e fëmijëve, etj. Thjesht një përshkrim të asaj atmosfere, duke ditur që dhe ju vetë jeni mbështetëse e festivalit ose pjesëmarrëse drejt për drejt në të shpeshherë. Kam qenë e privilegjuar që t'jem e futur në këtë mas njerëzish me qindra vullnetar që e para organizojnë këtë fest kaq të madhe. Kontributi im ka qenë vullnetar, kam qenë chair do me thënë e festivalit, të bordit organizues të festivalit, dhe si biznes kam qenë dhe nga sponsorët e festivalit. Kështu që jam e kënaqur dhe siç thash e privilegjuar që në të gjitha këto forma un kam qenë në gjendje që të ndihmoj. Qoftë edhe koha, ashtu siç the ti, ka shumë vullnetar, disa mundohen të japin kohën, disa mundohen të japin njohurit, organizimin, sepse festivali është një eveniment kaq i madh sa shumë herë ne kur diskutojmë për planet, është tamam si një kompani. Festivali bën të mundur që shumë njerëz të sapoardhur të ndihen të mikpritjen, të përqafuar nga një kulturë, nga një gjuhë, nga manierizma, nga ushqimi, gjëra që ato i kërkojnë shumë, gjëra familjare, që këtu normalisht nuk i gjen kur sapo vjen. Për mua, dhe mund të flas nga eksperjenca ime personale, kur erdha, duke qenë se dhe nuk ishte shumë shqiptar në 93-shin, të dëgjoja dikë që fliste shqip, të haja diçka që ishte gatuar nga duart e një gruaje shqiptare, një anvise shqiptare. Ishte vërtet një mënyrë se si një mënyrë që të thoshte vazhdo, sepse je mirë, sepse çdo gjë do jetë okay. Dhe festivali për mua ishte një nga këto forma, sepse do të thënë ndiheshe mes njerëzve, mes mikpritjes, mes bashkëdhetarëve që mendonin si ty, kishin të njëjtat challenge dhe probleme që të vazhdonin, kishin të njëjtat pyetje, kështu që nuk ndihesha vetëm. Dhe mos ndihesh vetëm është vërtet diçka që do të thënë të ndihmon shumë kur sapo vjen. Si e shihni lidhjen e shqiptarëve të vjetër me ata të rinj, ose shqiptarët të ardhur rishtas me ata shqiptarë amerikanë që jemi munduar të themi, të lindur këtu dhe që i kanë ruajtur kaq mirë traditat dhe e vazhdojnë këtë rrugë. Përsëri nga përshtypja ose përvoja juaj. Të them të drejtën, Ardi, jam e manitur se si dhe vazhdoj çuditem, domethënë shumë herë kur takoj dikë që është lindur këtu dhe që gjyshërit kanë ardhur këtu, kanë qenë të parët që kanë qenë këtu. Dhe me vite të tëra e kanë ruajtur gjuhën, kanë ruajtur kulturën. Edhe jam domethënë e surprizuar sa herë që flas me një 80 vjeçar, 90 vjeçar në kish, që mundohet të flas me mua shqip. Edhe pse mund të flasim anglisht pa asnjë lloj problemi, e kanë si detyrë që ta mbajnë atë gjuhën, e kanë gati si premtim që i kanë dhënë gjyshërve apo prindërve të tyre që ata do ta vazhdojnë. Dhe në një farë mënyrë i bëj një premtim vetes time që unë do bëj ç'është e mundur që të bëj të njëjtën gjë me fëmijët e mi. Dhe mundohem. Duke qenë se kemi gjyshe rrotull që gjithmonë flasin shqip, po edhe ne me fëmijët tanë që kanë lindur këtu dhe nuk din asnjë gjë ndryshe nga kjo, mundohemi që të flasim shqip që ta mbajmë. Dhe evenimente si festivali janë vende ku këta fëmijë që kanë lindur e rritur këtu shkojnë dhe thonë, e kuptova. Prandaj janë ca gjëra kështu siç janë. Sepse shikojnë edhe një pikë referimi kur shkojnë nëpër këto vende dhe shikojnë që këta prindër që janë kështu apo këta gjyshër që kërkojnë puthje e përqafime nga 4, 5, 6 herë, këngët e të gjitha, nuk janë
kaq të çuditshëm, po janë pjesë e këtij komuniteti të madh që janë të gjithë njësoj, dhe që mendojnë njësoj, që duan njësoj, që kanë manierizma njësoj, që hanë njësoj. Dhe kjo më pëlqen, sepse sikur më justifikon në sytë e fëmijëve të mi, se kush jam, pse them, pse gjithmonë i rri mbi kokë për detyrat, dhe pse jam kaq kërkuese dhe kaq taf që ata të jenë gjithmonë, domethënë, me studimet edhe me leximet e të bëjnë më tepër. Kështu që mua, domethënë, kjo është eksperienca ime personale, dhe që them që për sa kohë që unë t'jem e mundur, unë me çdo mënyrë unë do jem në gjendje, do kërkoj që do investoj kohën dhe qoftë kohën dhe gjithë ndihmën edhe financiarisht as well, që ta mbajmë festivalin sa më gjatë dhe sa më të suksesshëm vit mbas viti. Ju faleminderit, më pëlqen optimizmi dhe koha që na ofruat. Faleminderit. Ju urojmë punë të mbarë, shëndet dhe sukses. Shumë faleminderit. Staying near the church here in Uster, and in your perspective, how it looks today. Well, let me start, since I'm the parish priest here. I've been in Worcester for 4 years. I'm not of Albanian descent at all, which means I came here literally knowing nothing about Albanian culture, its history. I knew a little bit about its history, but not specifically the communist era and whatnot. And so for me, it was a great learning curve, you see. And next to me, of course, is Father Mark, who was born in this parish, grew up in this parish, left the parish, become a priest, as one of the later priests to be ordained by the first Albanian American bishop. So in that sense, we will have different perspectives. So here's what I've learned a little bit about the Albanian community. That, of course, it started over 100 years ago. Albanian immigrants, like all immigrant communities here in Worcester, they came here, they brought their faith, they brought their culture. And certainly still at that time, the culture of religion and faith were very close together, okay, very close together, because it was pre-communist. And so, so that marriage, which is very much common in all the Orthodox countries, be it Romania, be it Greece, Russia, and so on and so forth. But you can see that religion in America has this, is in a state of crisis, and that's reflected in our own church. So for example, Father Mark is in his mid to late 40s, married, but you find that a lot of the young people, his age and younger, have left the church. Even though they're born in this country, raised in, they have left the church, which is a sign of just the crisis in American religion, regardless of Roman Catholic, Orthodox, Jew, Muslim, or whatnot. And so with the new immigration, what is interesting is that you had now thousands of immigrants coming specifically to Worcester, forget about specifically to Worcester, from again, Albanian post-communism society with a memory of religion, but not something that they were allowed to practice. And so maybe they remembered their grandmother, maybe they had hidden icons, whatever it is. And so they come to a country where they have now the freedom, but also the freedom not to practice their religion.
So here's what I find in the community, that without this immigration, our church would not be in a good position, just in terms of the numbers, young people, and so on, because what has impressed me most about Albanian culture, and I'm familiar with Mediterranean cultures because I lived in the Middle East for quite some time, is that the strength of their family. Okay, the strength of the family as a unit is much stronger than in American culture, where the families have disintegrated. For example, I may see my brothers once every 5 or 6 years because one lives on the West Coast, the other one lives in the middle. I never see my father because he lives so far away, and I'm a priest, so I have other kinds of responsibilities. So in other words, the family has lost contact, so it doesn't have a... And with the immigrants, they bring back to them the strength of their family. They live together. I'm actually jealous that they have more family and friends and relatives and cousins than I ever do. And but what that means is that, so you have the young people coming to the church, always to baptize their children. They may not know much about the church because they haven't been religiously raised or taught. They may have awareness of customs, traditions, and so on. And of course, they come to be married, and if one is a non-Christian, they freely get baptized and so on. But you find that sort of, I would say, the knowledge of their Orthodox faith is really lacking. And so our job, of course, is to educate. But again, America's a tough country. We're competing with other kinds of forces and interests and culture and busyness and schools and sports and all these kinds of things that maybe people in Albania wouldn't even understand in terms of just what is happening. And so in that sense, while without the young people, and we have some wonderfully committed young families that have all come from the immigration, and they're becoming actually the new leaders of the church, and so, which is also fascinating because they represent what I would say a whole that was in the community. And so without them, there would really not be the vitality that we have. We just need to interest the other ones that come, maybe baptized, they come a few times and then we don't see them for a while, and then they come again if there's a wedding celebration. There's a whole community. So for example, I will do a funeral and I will not know a single soul. That's how, and then I'll do another funeral and there's another, so there's all kinds of pockets of these large, massive Orthodox Albanian community that even rarely touch the doorsteps of the church. And so that's just the reality. Whether it's good or bad, it's the reality. I'll let Father Mark talk a little bit since he's from this community. Thank you. Yeah, so Father Timothy said a lot of those things there, which is my experience also. The unique part about my experience is that having grown up here in this city and in this parish, this is my home parish, everybody that was Albanian in the city, we knew. It was relatively a small community. And all of those Albanians were Orthodox. And they were generally from kind of the same area. They were from, the Korça area. So we knew everybody. So growing up for me, being Albanian and being Orthodox were linked together. There was no separation. I didn't even think beyond that. In fact, when I was very young, I thought the whole country was Orthodox, just the way I grew up. Of course, with the immigration, of course, with communism, as Father Timothy said it quite well, a lot of that tradition was in some sense, in a very real sense, was erased. And so you had this generational gap that we're experiencing now. And as Father Timothy also said, from the positive perspective, there are many people that are coming. They're trying to figure out what is this. Either their grandparents talked about it, or they were familiar with it at some point, or perhaps they left and went to Greece or some other place and said, hey, my city or my village has these churches in them. We don't go there. These people are doing this. What are they doing? So they're coming back. But there is a hesitance. People aren't coming back, in great numbers. And part of that, I think, is that they just have to, like the scripture says, they just have to come and see. What is this all about? How does it pertain to me? How is it linked to my heritage? And how can I be part of this community? And I think they should feel free to come and speak with myself or Father Timothy or any other priest
to talk with them about how they can again capture what I would say was always theirs. Albania has been Christian from the very beginning. So it's an invitation to recapture what was yours way before you even thought about it. So we would encourage you to come and talk about that. Now the festival, of course, and again, I feel a little bit odd talking about Albanian culture since I'm not Albanian, which even makes it humorous, but maybe even more easy to talk about, is that it is a celebration of your identity. Who are you, where you came from, and whatnot, and how that continues to sustain you and what you identify with. But here I represent someone who came to the Orthodox faith from Protestantism. So my connection with Albanian Orthodoxy simply is about religion. It's not about culture and whatnot. Even though I said I've lived overseas, and so I understand culture, and actually I find the culture more meaningful than American culture, which I find rather sort of empty sometimes, lacks substance in history. But so in that sense, it's fitting for the church, which I think is the main, at least in Worcester, central organizing point for all Albanians, religious, non-religious, ethnic, cultural, Christian, Muslim, Catholic. It doesn't make any difference. It's really, in this sense, it's a celebration of culture. But we still have to remember that the context is this faith, which someone like myself who comes and celebrates and shares. And so it's always important for those of us from the Orthodox background is to not lose sight of the faith and let the culture overwhelm it. Because, it's easy to be, Franklin over there, he's Albanian, even though he's been in America longer than he's ever been an Albanian. He thinks everything about him is about Albanian. But then I have to say, Franklin, but the Orthodox faith is larger than that, you see. It's so large that it can include you and me together, and we can share the same faith, even though we're not culturally born in the same place. And that's how the wonderful thing about culture in America and celebrations is that we can appreciate and learn and grow and be enriched by it. So that's what I think is one of the functions of the Albanian Festival. Here at the church, you are able to see the continuation not just of the faith, but of older generations. How these connections are standing right now, let's say from old Albanian Americans and new wave of Albanians coming after the 90s. Well, I'll try to take a stab at this one. Maybe we can use some examples like people, families. Yeah, I mean, clearly things change. I mean, life just changes, and situations change, countries change, governments change. So things evolve and they change. Traditions sometimes are lost, or they take on a different meaning. Again, speaking from my perspective, the Albanian cultures and traditions, in many ways, were linked to the church. So things like the celebration of name days, feast days in the church, festivals or picnics that were actually in conjunction with particular feast days in the church. For example, Pashka. Everybody knows, Pashka and lamb go together. I mean, it's just the way it is. So those traditions are there. Again, I think for the newer Albanians who may not have had the experience of these types of things connected to the church, just simply need to relearn it. They need to recapture it. And to some extent, and I would hope that some of us who have had that experience can pass that on. And clearly there are a number of Albanian immigrants who came to this country with their faith in their heart, being taught, like Father mentioned, in secret by grandparents or parents or whatever it might have been. And so they know these types of things. And in fact, now, with the freedom we have in this country, they have an opportunity to express that. I've been fortunate to be at people's houses for the name days. I mean, I remember growing up, my father, his name was Joseph, so his name day was always celebrated the Sunday after Christmas. And we had a small house, a small ranch that we grew up in, and there would be 150 people in that house throughout the day. It was just revolving the whole day. And people were excited. And if you had a popular name like Thomas or something like this, you might be visiting 4 or 5 houses in one day. And so I think that this is not only
something that is a preservation of Albanian culture. To be quite honest, I think Father Timothy would agree with me, in the world we live in today with electronics and this type of thing, it would make sense to have actually conversations with people. People are sitting in each other's house. They're asking, you know, they're talking face to face about their families, friends, relatives. This is a lost art, and I think through things like this we can recapture that again. One thing I found very interesting is like, okay, he talks about names days or do house blessings, like I go to visit, and I will go to a house, someone maybe I may not have known, but they'll call the office and say, oh, the priest will come visit my house? Yes, so he'll bless it? Yes, okay. And I will go there and there will be icons, and I will find these incredible, faithful, pious, Orthodox Christians, but I will never see them in church. I've been here long enough, now I just ask them, well, why is this? And I think also it's linked to the fact, okay, yes, Albanians come, they work incredibly hard, and which is actually, in my opinion, made them a very successful immigrant group. So a lot of them work and 2 jobs and, you know, and all those kinds of things because they really want to succeed and educate their kids and those kinds of things. But the other thing is that in Albania, they couldn't express their faith publicly. So they kept it quiet, hidden in their house. And I see that sometimes carries over there. And I say to them, come to the church, we won't eat you. We're a nice group of people now. You see, we'll welcome you, we want you here, come be a part, and because it's an extension of the family. And I still find them sometimes struggle with a little bit of suspicion and mistrust. Not for anything, but it seems to somehow something they carry over from the previous history. And so it's these kinds of things that I could just say to them, just come, you see. I don't care if you're from Korça. I'm not going to hold it against you if you're from Tirana or Viskuç or whatever, you see. Just come. And so in that sense, it's trying to get this younger group just to come and just become a part, you see, instead of always staying in their small group. So when I came 4 years ago, I made the assumption that everybody knew each other, right? Sort of what he said when he was growing up, when they did. That is so far from the truth. Everybody has their little group, family, extended family, and so on, they know each other, and they tend to stick to themselves. And so I think there's also a historical correction problem related to again, the Albanian experience during the difficult years. And so if I could say, it says, come out of that, reach out, open up, talk to people. Don't, because really when people are new and they come to the church, and if nobody greets them, if no one reaches out to them, they pretty much go like this and don't come back. So anyway, that's some of the issues, you know, we just, you know, as a community that's gone through its own suffering and history that we face here, which is hopefully just the way it is. And did you have the chance to visit Albania? Oh, yes. And your impressions? I went last summer with a group of students from Boston. There's a priest who is actually a missionary named Father Luke Veronis. He's known throughout the whole country because he came there in 1992 or 3. So he took a group of students and we traveled for 10 days. It wasn't a sightseeing tour. We visited with the Archbishop, Anastasios. We met all the bishops. We met a lot of the youth workers. Since we were bringing students, it was to just show them what has happened in Albania, and specifically in the Albanian Orthodox Church. So we saw some of their schools, a couple of their charitable projects they're doing. And it was honestly the most uplifting thing I've done in years. Because you saw people working. I mean, Albania, we know, is not a rich country, so limited resources and so on, but they're dedicated to their work, to their outreach, to their charity, and to see their faith and the young workers. I was a little bit jealous. That's how inspired I was, because I wish we had that sort of passion in our own churches in America, which, you know, now are just sort of sometimes a little bit asleep, actually. So I was very grateful. Maybe it's the winter. The winter we know, but subsequently we send young people each summer to work in the youth camps there,
and as trying to establish relations with the church in Albania. We support projects. We try to raise money for projects specifically to help. But I'm interested in helping the young people, and the conviction I saw from them that they kept telling me is that the future really for them is reaching out to the younger generations. So it was quite wonderful. I shall go back again, God willing. Anything else to add, or greeting? Maybe in Albanian you have learned some. I have expressions during the ceremonies. Christian Jal. Christian Jal is the appropriate. Yes. No. Yes. My life is richer for serving in the Albanian community, and I joked. So I will end with this, and Father Mark. I joked when I was working in Jerusalem. And so I came literally from Jerusalem for 4 years straight to Uster. And I remember getting up and telling them, I said, this is my last church. I'm at an age where I'm only doing this one more time. I don't care if I'm here a week or if I'm here a decade. This is my last church, just so you know. We're straight with each other. And so for me it is, I really see it as one of the sort of last things that I do as a priest. Now, I may retire and go back overseas and do some, but in terms of focusing all my energy full-time in the community, and so here I am in an Albanian church, and I've been in a Russian church, I've been in an Arab church, I've been in a church that's newly built of Americans, so I get to end my priestly life being with Albanians. Just final word for us would just to be like we said, come and see what we're about. Clearly, if you haven't experienced the festival, you have to. It's become almost a tourist attraction. So if that happens to be something that drives you here, then don't just stay outside. Come into the church, see what we're all about. Find Father Timothy, find myself. We're usually out cooking somewhere or doing something. So find us out there. Come and see. Ask the questions. Don't be afraid. Don't be ashamed. Don't think you're too old or something like this. Come and see. Let's talk and begin a conversation. We have seen that, and thank you for the interview, your service and support as well. Thank you. Thank you. God bless you. And Christian Jal. Duke e parë në këtë drejtim, mund të themi se zhvillimet e shpeshta të festivalit kanë mundësuar njohjen më tepër të shqiptaro-amerikanëve të vjetër dhe të rinj me vendin e origjinës së tyre, me Shqipërinë. E përsa bashkësia rritet në numër, pjesëmarrja gjallërohet gjithnjë më shumë. Veç përfaqësuesve vendor, të medias, grupet artistike pjesëmarrëse bëhen edhe më të larmishme, me sjelljen e tingujve të muzikës popullore nga të gjitha krahinat, të muzikës qytetare, duke përmendur këtu dhe grupet e valleve të shqiptarëve nga shtetet fqinj si Connecticuti, New Yorku, Kanadaja dhe Shqipëria, të cilët vinë enkas për të përshëndetur dhe shijuar festivalin e Usterit. Një tjetër gjë që të bie në sy është përcjellja brez pas brezi e kësaj tradite. Më të vjetrit në moshë duket se kanë thënë fjalën e tyre, duke lënë pas me punën e palodhur dhe për kushtimin shembullin më të mirë të afrimit të bashkësisë. Pra i nisur fillimisht si një grumbullim i familjeve më të hershme rreth kishës, në format festive të piknikut, festës familjare, shqiptaro-amerikanët e Usterit dëshironin të shprehnin njohjen e tyre mes bashkëqytetarëve, duke afruar muzikën, vallet, kuzhinën, mikpritjen dhe trashëgimin e ruajtur kulturore. Kjo bëri që të ndërtohej një mjedisje areshëm, ku veç anglishtes do të dëgjohej edhe një gjuhë tjetër, shqipja. U zbuluan ngjyrat e bukura të kostumeve popullore. Vallet plotritën që të ngrejnë peshë e të bëjnë ta ndjesh pjesëmarrjen, të gëzosh identitetin me zbujarisë së shoqërisë amerikane.